Dhe na vjen shumë shpejt dhe ne jemi përsëri këtu në orën 7, si për herë në Dita Jonë në A2 për startuar ditën së bashku dhe për startuar këtë javë të fundit të këtij sezoni, kështu që një arsye më shumë për të qëndruar me ju dhe për të shfrytzuar çdo moment dhe çdo minutë. Mirëmëngjes nga unë Aulona Minga. Mirëmëngjes nga unë Blendi Salaj, ne vim drejt për drejt nga Ava Center në kryeqytet. Këtë fillim jave zonja e Zotrinë do të jemi së bashku nga ora 7 deri në orën 8:45 në Dita Jonë. Këta janë disa prej të ftuarve dhe temave që kemi për sot. Raportime të ndryshme mediatike kanë sjellë shqetësime që lidhen me produktet ushqimore dhe përmbajtjen e lartë të pesticideve apo nitrateve. Ka një debat midis atyre që ngrinë alarmin dhe institucioneve shtetërore që këmbgulin se produkti shqiptar është cilësor dhe i shëndetshëm. Për të marrë një opinion të kualifikuar mbi këtë çështje të ndjeshme, ne kemi të ftuar sot në studio profesor Shpen Shahinin nga Universiteti Bujqësor i Tiranës. Ky do jetë takimi i fundit me teknologjinë derisa të ritakohemi së bashku në shtator, ndaj bashkë me Geron Taçin vendosëm të bëjmë një analizë të shpikjeve të këtyre 100 viteve të fundit e se si e reja ndërtohet mbi atë që erdhi para saj. Do takojmë sot personazhe si Thomas Edison, Elon Musk dhe të tjerë figura të rëndësishme që ndryshuan dhe po ndryshojnë botën tonë përmes zhvillimeve mahnitse të shkencës dhe teknologjisë. Me producenten tonë të politikës Merita Akla do të flasim sot për disa nga temat që mbeten pezull në mbylljen e kësaj stine politike dhe të zhvillimeve që pritet të ndodhin në shtator. Zhvillimet e fundit të reformës në drejtësi dhe ndryshimet e pritshme në Partinë Socialiste dhe atë demokratike do të jenë sot tema e bisedës sonë me Meritën rreth orës 8. Nuk ka pyetje për të hënat, por ka një kërkesë që ju na dërgoni ato që janë fotot tuaja më të bukura gjatë fundit. Edhe di çfarë po mendoja se kjo fundjavë ka qenë, sidomos dje ka qenë mund i keq. Po, e vërtet. Na prishi pak punë, po themi me shkëlqimin e diellit. E vërtet, për ata që ndoshta kanë patur planifikuar për shkuar në, sidomos në jug të Shqipërisë, u raportuan vërtet stuhi, dallë që kalonin përtej atyre çadrave të para të plazhit, por me sa duket ka patur zhvillime në këtë aspekt. Do t'ju informojmë edhe me Tanja Porin pak më vonë se do të vazhdoj gjatë apo do të ngelet me kaq. Gjithsesi, por pyetja që ne kemi hedhur në Facebookun ton, pyetja, ajo ftesën e u bëjmë si për herë çdo fundjavë dhe presim të shikojmë çdo të hënë, janë pikërisht ato fotot tuaja për të takon fundjavës për të parë se ku keni kaluar, ku keni shkuar, me kë keni qenë, ku keni qenë, e gjitha nga këto jemi pak kurioz. Me kë keni qenë dhe ku keni qenë, po kujdes, jo të gjitha. Por gjithsesi kanë ardhur mjaft foto, do t'i lexojmë dhe do t'i komentojmë së bashku pak më vonë, gjithsesi në këtë. E rëndësishme të kjo pra që të vini në faqen e Facebookut të A2CNN, është një faqe mjaft e mirë gjithmonë e mbushur me informacionet më të fundit që sillen atje përmes stafit tonë, kështu që ju nëse bëni miq të faqes do të jeni miq tan të informuar mirë. Keni dhe aplikacionin që Aulona jo tregon me gjithë tani që mund të shkarkoni në celularët tuaj dhe qëndron gjithmonë të lidhur me A2CNN. Pra kemi mundësi për të na kontaktuar, jemi në Facebook, në Instagram, kemi aplikacionin tonë, kështu që jemi gjithmonë me ju. Mirë, në rregull, atëherë marrim dhe informacionin bllokun e parë të informacioneve tona siç bëjmë për herë, siç bëjmë çdo ditë. I themi mirëmëngjes kolegut tonë Erion Dushit, i cili ndodhet në Sultan Elami. Mirëmëngjes Erion. Mirëmëngjes të dyve. Si ka qenë fundjava Erion? Mirë. Kjo fundjavë ishte pushuese. E po mirë, pak në ke pushuar dhe ti. Pushuese ishte, po mua më duk sikur të pash zotri në ekranin e A2CNN. Nëse ke filluar ta quash pushim në këtë, bravo, do t'u raportojmë shef. Tani më po ambientohet me ide. Ishte pushuese pasi vërtet ishim në punë, por nuk ishte atë angazhimin madhor që jemi mësuar të kemi çdo fundjavë. Kjo ishte e qetë. Fillon sot. E vërtet. Madje e fillon tani. Po të ndjekim atë. Faleminderit. Partia Demokratike ka reaguar pas vendimit të Këshillit të Lartë Gjyqësor për caktimin e gjyqtarëve të përkohshëm në gjykatën e lartë, duke cilësuar se një dhunim flagrant të kushtetutës. Ajo thotë se sipas kushtetutës duhet që për gjyqtarët e gjykatës së lartë ja pëlqimin edhe presidenti i Republikës. Për Partinë Demokratike është shumë e rëndësishme që çështjet me natyrë urgjente, të cilat lidhen me shqyrtimin e kërkesave për ekstradim, të zgjidhen brenda afateve ligjore dhe pa rrezikuar që kriminalët të lirohen për shkak të mungesës së gjykatës, por kjo duhet të realizohet në përputhje me kushtetutën, sepse ndryshe mund të shërbej kriminalëve si alibi për të kërkuar lirimin e tyre. Selia Blu thotë se është drejtësia private e Edi Ramës. Shfaqjen me arguzimin, aktorët vendosën ta ringjallin teatrin kombëtar si kundërpërgjigje ndaj vendimit për shembjen e tij. Simbolika e riapjes së skenës së fjetur prej muajsh shpreh qartë vendosmërinë e asaj pjese të artistëve se do të vijojnë ta mbrojnë teatrin. Aktori Medi Malkaj solli për publikun ardashës monodramën Evangel Kozma, që synon të ndërgjegjësojë qytetarët që të mbrojnë të drejtat e tyre. Në qendër të veprës janë pikërisht politikanët, e salla e teatrit ishte plot dhe aktori Malkaj nuk i përmbajti dot lotët në fund.
Edhe pse kanë kaluar 2 muaj kur fshati Floj që godit nga një seri tërmetesh duke shkaktuar edhe shembje dhe dëmtimin e 10 banesave, vështirësitë për banorët vijojnë të jenë prezente. Ata shprehen se kushtet në ambientet e shkollës nuk janë të mira, ndërsa ankohen se puna për ndërtimin e banesave të tyre është shumë brapa, duke rrezikuar që dimrit i zërë jashtë. Vetëm në 3 banesa nga 60 të shembura dhe të dëmtuara ka nisur punimet, fakti i cili tregon se puna për ndërtimin e tyre vijon me ritme të ngadalta. Bizneset kanë regjistruar një numër rekord ankesash drejtuar Ministrisë së Sipërmarrjes gjatë muajit qershor. Pjesa më e madhe e tyre në të cilat nuk kanë marrë ende zgjidhje lidhen kryesisht me fushën e sigurisë ushqimore, procedurave të prokurimeve, si dhe të tjera si ato për bllokim të llogarive bankare nga tatimet e paqartësi në rimbursim. Aktualisht biznesi nuk gjendet në ditët më të mira të tij, kjo jo vetëm për shkak të krizës politike, efektet e secilës janë reflektuar tashmë në sipërmarrje, por edhe nga aksioni anti-informalitet që ka ndërmarrë qeveria për formalizimin e ekonomisë. Britania po përgatitet për një largim pa marrëveshje me Bashkimin Evropian. Lajmin e bën të ditur për The Sunday Times ministri i caktuar nga qeveria Johnson, sipas të cilit ekziston mundësia që Brukseli të mos lëshojë penë në kërkesat e Britanisë. Shpresojmë që Bashkimi Evropian të ndryshojë mendje, tha Michael Gove, por ne bëhemi gati për një përgjigje negative. Alternativa e vetme e momentit është largimi pa marrëveshje dhe duhet sigurohemi që ajo të jetë sa më pak e dhimbshme për Britaninë, teksa duhet të dalim nga Unioni më 31 tetor. Për këtë arsye, qeveria po përgatitet për një fushatë e cila do të informoj popullin dhe bizneset çfarë pritet të ndodhë pas kësaj date. Kaq për momentin. Faleminderit për vëmendje dhe ritakohemi pas 30 minutash bashkë. Super, ja ku e morëm edhe këtë blogun e parë informativ, zonja e Zotrin, nga Jon Dushi këtu në Dita Jonë, tani është koha që të marrim të tjera informacione, këto që lidhen edhe me se si do të jetë moti, jo vetëm për ditën e sotme, por është një javë tërë që nis të hënde. E di çfarë është e rëndësishme sepse njerëzit tani më shumë se sa pyesin për sot apo për nesër pyesin për dyjavorshin e parë të gushtit. Minga, le të ngelim të dita e sotme, e cila ka filluar me shi, e pam, të paktën ne që kemi dalë herët dhe kemi ardhur në punë, kemi hapur çadrat në mëngjes. Shikojmë nëse ky shi do të na shoqërojë gjatë gjithë ditës. Tanja, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Aulona, mirëmëngjes Blendi. Në fakt qia kemi filluar që mbrëmë rreth orës 7:10 në Shkodër, kryesisht në veri perëndimit, dhe më pas gradualisht siç edhe kishim parashikuar të premte nga terreni që shia gjatë rreth mesnatës do të përfshirin pjesë më të madhe të territorit, kanë përfshirë veriun qendër dhe pjesërisht zonat lindore, ndërkohë në jug perëndim ka patur vetëm vranësia të dëndura dhe shpejtësitë problematike të erës. Megjithatë, nga mëngjesi sotëm dhe në vijim mbeten vranësia dhe rreshe prezente në veri dhe pjesërisht në zonat qendrore, rreth orës 2:30 të mesditës vranësirat dhe shirat, më saktë vranësirat do të mbeten prezente në gjithë territorin, por shiat zhvendosen drejt zonave lindore dhe kryesisht sërish në zonat veriore të Shqipërisë, duke lënë zonat jugore me vranësira të shpeshta dhe kthjellime të herpashershme. Kjo situatë do të vijojë deri vonë në mbrëmje. Në mbrëmje sërish kemi një largim të shirave nga lindja dhe sërish në veri dhe në zonat perëndimore. Edhe dita e martë do mbetet me shira të herpashershëm, por edhe sot dhe kryesisht nesër do të kemi kthjellime të dukshme, nga e mërkuar edhe tutje pritet përmirësim sërish të kusheve të motit në territor, ndërsa temperaturat vërtet janë ulur me 3-4 gradë, duke bërë që moti të jetë i freskët sot në mëngjes, por edhe sot në mesditë. Nga dita e nesër mbeten thuajse konstante, nga e mërkuar edhe në tutje, sërish kemi rritje të temperaturave. Pritet sërish një goditje nga valët e të nxehtit afrikan. Megjithatë, vetëm një fjali nëse më lejohet, 15 ditë i pari i muajit gusht është shumë i favorshëm për pushuesit, për kontën Nuk kërkojmë bonus Blendi për informacionin. Mos prit gjithsesi. Ja, vërtet shumë mirë. Temperatura 38-39, por unë besoj që do mjaftojmë me temperatura nga 32 në 35, janë shumë komode për... Absolutisht. Do të favorshme pra për gjithsesi për plazhe dhe për ata që duan të pushojnë dhe të organizohen gjatë gushtit. Mirë, shumë mirë. Ecim më tej tani, shikojmë pak edhe trafikun në kryeqytet se si paraqitet ora 7:10 minuta, për parë nëse ka filluar lëvizja është e hënë, një pjesë e mirë janë kthyer tani më nga fundjava dhe rikthehen në punë apo jo? Po, rikthehen në punë, po shkojmë hartën e Tiranës në këtë moment të zonjës Zotrin përmes tabletit edhe Google që na tregon se ku ka trafik me portokalli, ku që shikojmë ato zona ku ka ndalesa dhe ngadalësim të trafikut. Shikojmë për shembull rreth rrotullimin e Shqiponjës këtu. Paraqitet jo keq, dalja nga Tirana shfaqet me të kuqe, do të thotë që ka pak pritje aty në fundin
e rrugës Teodor Keko, ndërsa i bashkoheni pra autostradës Tiranë-Durrës. Shohim edhe Dritan Hoxhën në disa segmente tek semaforët ka ngadalësime në dalje të Tiranës. Pra kthimi ose hyrja në Tiranë përmes rrugës Dritan Hoxha është mjaft komod dhe i shpejt. Shikojmë edhe unazën e re, rruga Teodor Keko, asgjë e vështirë për të raportuar këtu. Ka pak trafik në rrugën e Kavajës, mbasi kalonin mbi kalimin e unazës së re, pra dhe drejtoheni drejt kombinatit, apo nëse jeni të drejtuar në kaun e kundër drejt kryeqytetit, do të keni pak vështirësi në rrugën e Kavajës tani. Shikojmë edhe tek segmenti midis mbi kalimit për atë unazës së re dhe 21 dhjetorit. Ky këtu është kryqëzimi 21 dhjetorit, ka pak trafik tani në këtë kryqëzim. Në këto momente shikojmë edhe rrethrotullimin e zogut të zi, nuk paraqitet keq, është në unazë që shikojmë se ka vonesë atje pra tek shkëmbimi i unazës me rrugën Dom Bosco, do të duhet që të prisnin pakës dhe nëse mund ta shmangeni. Shohim gjithashtu bulevardin Zogu i Parë, ky ka një ngadalësim në kryqëzimin që ka me rrugën Fortuzi atje. Gjithashtu në rrugën e Dibrës hasim pak trafik tani herët në mëngjes. Kjo është qoftë aty ku ajo takohet me rrugën e barikadave, pra tek Nëntkaçet, dhe gjithashtu lart në kryqëzimin e rrugës së Dibrës me unazën ose rrugën Bardhyl nëse doni. Shohim pra tek farmacia 10 që ka trafik atje dhe tek tregu industrial, se mos ana e tregut kur jeni në unaz, por më shumë shikojmë që ka vonesa në unaz para semaforit, pra të kryqëzimit me rrugën e Dibrës. Diçka të vogël mund shasim në rrugën Bardhyl gjithashtu, shohim se ka vështirësi rruga Bardhyl, kryqëzimin me rrugën Hoxha Tasim është ngarkuar sot në mëngjes. Përveç kësaj, rrugët e tjera paraqiten normalisht, ende pak trafik prisni dhe tek rruga Elbasanit dhe po e lëm me kaq. Raportimin e trafikut për këtë moment të parë të mëngjesit. Ashtu okay. Shumë mirë. Pra ishte gjithçka për trafikun në këtë orë vërtet të parë të mëngjesit, ora është 7:12 minuta, herët ndoshta për pjesën më të madhe të teleshikuesve tan, por që gjithsesi do të fillojë lëvizja dhe ne do t'ju raportojmë se si do të jetë. Security. Jo, gjithsesi. Mirë, kemi të tjera informacione për t'ju dhënë, është momenti i sportit tani, lidhemi me Real Kodelin, ne kemi në sërish në studion e lajmeve. Real, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Blendi, mirëmëngjes Aulona. Kemi të reja për hysajnë apo jo? Uroj të keni kaluar një fundjavë të mbarë dhe uroj që kjo të jetë një javë e mbarë për ju dhe për gjithë miqtë e A2CNN. Do të kemi lajme për hysaj, po jo vetëm, do të kemi për shumë sporte. Filloj me njëherë me zvendës kapitenin e kombëtarës shqiptare, sepse Roma po këmbgul për të siguruar shërbimet e Elsejt Hysajt. Klubi i kryeqytetit italian është në kërkim të një mbrojtësi të djathtë dhe kuqeziu mbetet alternativa kryesore. Për ta bindur shqiptarin të transferohet e Verde Kuqt, ka ndërhyrë edhe vet Raineri Fonseca. Ai ka telefonuar Hysajt për t'i folur rreth projektit dhe rreth ambicjeve të Romës, si edhe t'i konfirmoj kuqeziut që do të jetë një prej lojtarëve kryesor të skuadrës. Të njëjtën taktik trajneri ka përdorur më përpara edhe me Mancinin, Diabara dhe Veretut. Elsejt Hysaj është alternativa e mbetur për gjigantët e Serie A pasi anglezi Trippier u transferua te Atletico e Madridit, skuadër që më parë ishte interesuar edhe për zvendës kapitenin e kombëtarës. Dakor, mirë. Okej, shikojmë pak tani në Facebookun ton, pra disa prej fotove që kanë ngritur. Kemi kërkuar pikërisht pra disa nga fotot e fundjavës tuaj, na kanë ardhur disa, ne duam t'i komentojmë dhe t'i lexojmë. Të parën po lexojmë të Eduardit, i cili është në Santorini. Oh, sa mirë në Santorini. Atëherë, nga Santorini thotë, ju përshëndesim dhe ju ndjekim në kanalin tuaj në YouTube, informohemi në kohë reale me realitetin e Shqipërisë tonë dhe fotoja është pikërisht kjo. Po ky është Erion Dushi. Kush? Merionin, po, e vërtet, po. Duket në lajme. Pak flu, po që gjithsesi. Pas ka qenë Erionin në Santorini dhe se di. Ja, e shikon, faleminderit Eduard dhe pushimet të mbara. Dakor, kemi edhe Aleksin që na dërgon këtë foto. Kush janë këta çuna me musli barku? Kjo është duket që Photoshop. Po kalojnë bukur, shumë mirë. Eci më tej, kemi ndërkohë Alba Aruni na ka dërguar këtë foto, nuk na ka thënë të ndodhi, por që duket që është në pyll, edhe në mal. Me sa duket, po, ka zgjedhur. Pas edhe një qen me vete dhe pisha. Pas ka zgjedhur shumë bukur. Tjetë në freskëllik. Mund ta ndjesh aromen pisha. Ndërkohë në Durrës, kallmi në Durrës, na vjen pikërisht edhe kjo foto. Shumë e bukur edhe kjo. Ti thua Durrës si gocë. Durrës, me rrët fort, më falë këtë drejt. Është Iliri pra që na dërgonte pikërisht këtë foto, nga Gjiri Orikumit na vjen sërish, nga Selaniku i Greqisë edhe kjo foto shumë e bukur. Kjo ja vlen. Me Jack Sparrow duket. Ja ku e kemi. Kapiten shumë interesant ai.
i barkës. Shumë bukur. Pra për Kishin në Santorini apo në Selanik? Selanik. Pra na dërgon Grigori këtë foto. Okay. Mirë, ju falenderojmë vërtet, do ishin pak a shumë disa prej tyre, por do të kemi mundësi që t'ju tregojmë pak më vonë edhe të tjera, kështu që nëse ju keni foto që keni shkrepur gjatë kësaj fundjavë dhe ju kanë dukur të bukura, mund vini në Facebookun e A2CNN, t'i lini ato si një form komenti tek pyetja jonë dhe mund t'i shfaqim më vonë gjatë programit, shikojmë se ku keni qenë e sa mirë keni kaluar. Kthehemi pas pak. Për të patur pak zhvilje, për të gjithsesi, kemi kalendarin për të parë të ngjarjet kryesore të datës 29 korrik dhe rikthehemi këtu për të klikuar tek mediat online. Në 1830, Charlesi Francës jep dorëheqjen. 1836, por urohet harku i triumfit në Paris i ndërtuar për ata që luftuan dhe vdiqën për Francën në Revolucionin francez dhe luftrat e Napoleonit. Në faqet e harkut janë ngdhendur emrat e të gjithë fitoreve franceze dhe generalëve që u dëhoqën ato. Në kupën e harkut qëndron varri ushtarit panjohur nga lufta e parë botërore. 1851, Hannibal de Gasparis zbulon asteroidin 15 Eunomia. 1883, lindi Benito Mussolini, diktator fashist në Itali, gjatë luftës së dytë botërore. 1900, në Itali, mbreti Umberto vritet nga anarkisti Gaetano Bresci. Bresci u bë mbret vrasësi i parë evropian që nuk ekzekutohet, pasi dënimi me vdekje në Itali ishte hequr që prej vitit 1889. Në vitin 1901, Bresci u gjeti vdekur në burg. 1913, fuqitë e mëdha bien dakord që Shqipëria të vendoset nën sovranitetin e princit gjerman Wilhelm Friedrich Heinrich, ose princ Vidit. Gruaja e tij, princesha Sofia e Saksonis, rrithte nga familja e një urgjika me origjinë shqiptare. 1921, Adolf Hitler bëhet udhëheqësi i partisë naziste, paraardhëse e partisë së punëtorëve gjerman. 1957, u themelua Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë Atomike. 1958, presidenti amerikan Dwight Eisenhower nënshkroi aktin kombëtar të aeronautikës dhe hapësirës, duke krijuar administratën e hapësirës e njohur sot NASA. 1981, Lady Diana Spencer martohet me Charlesin, princin e Walesit. 1987, kryeministre britanike Margaret Thatcher dhe presidenti Francës François Mitterrand nënshkruajnë marrëveshjen për të ndërtuar një tunel në New York në kanalin anglez që lidh brigjet e dy shteteve. Koha tani për të parë disa prej titujve të mediave online, së bashku zonja e zotrinj, tani në mëngjes dhe do të fillojmë me faqen e televizionit tonë, siç bëjmë gjithmonë, është a2cnn.com. Po ja ku e kemi dhe në qendër të vëmendjes janë pikërisht stuhit e ditës së dieshme, pra dhe moti i keq, i cili ka përfshirë Bregdetin, humbi jetën 2 persona në Durrës, shpëtohen 14 persona në Velipoj, ishin bllokuar në Grukderdhin e Vilunit. Pra këto janë raportimet që vinë për sa takon edhe motit të keq, por ndërkohë mund të lexojmë edhe të tjera nga aktualiteti. Brexit, Britania merr masat për largimin pa marrëveshje. Mund të lexoni gjithashtu, pra duke u kthyer sërish tek Velipoja dhe tek koha e keqe, dallgët nuk kursejnë pra as Velipojën, raportohet edhe atje për probleme, ndërkohë që edhe në Jal dallgët trembin pushuesit. Por për të rikthyer tek politika, përjashtimi i opozitës nga zgjedhjet lokale në Rusi, pra jemi në Rusi tani më mbështetësit në protestë antiqeveritare, pra flitet për protestën vërtet të fortë të opozitës në Rusi dhe ky është një lajm pra i cili është raportuar ditën e dieshme. Por ndërkohë rikthehemi në Shqipëri. 50.000 euro kishës së Laçit, gjykata i pushon çështjen Tomdoshit pas akuzave për fshehje pasurie. Shembja e teatrit kombëtar, aktorët guxojnë me shfaqjen protest dhe fundi që lexojmë tek A2CNN, Formula 1 Verstappen fiton në garën më të çmendur të sezonit, pra këto dhe të tjera i lexoni tek A2CNN në këtë mëngjes. Natyrisht vetëm lajmet e momentit, por gjithçka tjetër që ne transmetojmë në ekranin e televizionit tonë. Shkojmë tuti tani të shikojmë panoramën, zonja zotrin disa prej titujve kryesor që gjejmë atje tani në mëngjes. Çështja e teatrit, ambasadoria franceze viziton godinën, takim me antarët e Aleancës për mbrojtjen e teatrit para ka qenë zonja Kristina Vassak, e cila e shoqëruar nga këshilltari i saj për bashkëpunimin dhe veprimtaritë kulturore, kanë vizituar ditën e diel godinën e teatrit kombëtar, e cila është në qendër të këtij debatit të madh pra të gjithëve. Shqipëria mbetet një çiflik për t'u rrjepur e zhvatur pa dhimbje. Zhej, pak gjëra ndryshe do të sjell vjeshta.
është çfarë deklaron analisti. Ndërkohë, KQZ certifikon 30 qershorin, Partia Socialiste fiton 60 bashki dhe me 74% të këshillave bashkiak, pra është, si thua, Shqipëria e lyer tani, Leila. Tmeri kaloi, rrezikoi të ikte koka. Isuf Kalo sindikoi martesa e mbesës me djalin e Enverit në karrierën e Ramiz Alis. Ky pra duket shkëputur nga libri Bloku i Isuf Kalos. Vendi u pushtua nga moti i keq, janë çfarë pritet sot, është një tjetër titull tek Panorama, ndërkohë e fundit që do të lexojmë këtu është i mori me dhunë 600.000 lekë 54 vjeçares, Interpoli kthen të dënuarin për grabitjen e arkëtares së UKT-s. Mirë, vazhdojmë më tej me mediat online në këtë mëngjes, është e 29 korrik, shikojmë se çfarë ka në tek Mapo për shembull në këtë mëngjes dhe lexojmë titut kryesor. Sa shqiptar fitojnë llotarinë amerikane në vit, del shifra surprizë. Eci më tej, Basha në mat, zgjedhjet parlamentare dhe vendore në një ditë. Dallgët e çmendura në Velipoj, ky lajm shoqëruar me video dhe foto njëkohësisht. Shkodër motori përplaset me 2 makina, humb jetën 37 vjeçari. OSHE, këto zona në Tiranë s'do të kenë drita të hënën dhe të martën, pra është ky lajmërim që vjen për qytetarët. Deti i trazuar, 14 turistë rrezikuan jetën në kryderdhjen e Vilunit. 2 pushues të mbytur në plazhin e Durrësit brenda 10 minutash. Varfëria, Mapo, pra e përditshmja Mapo në marketet e Kamzës, Fushkrujës dhe Elbasanit. Është ky vëzhgim që vjen tek Mapo në këtë mëngjes, ndërkohë që rikthehemi temës së teatrit kombëtar, Ndrenika s'më bëhet vonë për qeverinë. Dua të sqaroj artistët. Pra është ky sqarimi që vjen nga aktori mirënjohur. Dhe e fundit që lexojmë tek Mapo, banorët e Floqit po jetojmë ditë të tmerrshme, fëmijët janë të smur, pra është ky reagimi i tyre menjëherë, pra nga pasojat, pra nga tërmeti i shkaktuar në Korçë dhe janë dhe reagimet e qytetarëve që me sa duket mund të jetë, po, mund të jetë edhe ky shkrim i Mapos ndoshta bazuar edhe në raportimin fantastik të ngjarjes në Floqë, pra që Adysienen ka ofruar gjatë kësaj fundjavë. Në 3 nga 60 shtëpitë që duhet të rindërtohen, kryeministri ka premtuar që këto do ndërtohen para verës. Vera supozohet mbaron në shtator, megjithatë vetëm në 3 nga 60 banesat ka filluar puna, s'ka mbaruar natyrisht në asnjërin prej tyre. Shohim tani më tutje shqiptarja.com se çfarë ka për të ofruar. Tërbohet deti, humbin jetën 2 pushues, shpëtohen 26 të tjerë, mes tyre 9 qytetar çek, pra është titulli kryesor që gjejmë tek shqiptarja.com. Ndërkohë të tjera lexojmë këtu. Nesër në këndin e ekspertit, administrimi i pallateve dhe legalizimet. Iron Belia përgjigjet në Report TV. Ndërkohë lexojmë 30 qershori, Rama nga Salzburgu, në Shqipëri kemi një jetë shumë të vështirë politike, zbijem dot dakord as për kohën. Tjetër lajm që vjen tek shqiptarja.com, Njolla Gjaku dhe Britma njerëzish të friksuar, sherr mes 2 grupesh të rinj në zonën VIP në Jal, po natyrisht. Shohim gjithashtu era e fortë, dëshirat e dendur i marrin jetën drejtuesit të motorit, përplaset nga 2 makina, është çfarë ka ndodhur pra edhe për shkak të vështirësive të motit, një tragjedi në rrugët e Shkodrës. Goditen me gur policët tek Unanza e Re, vetë dorëzohen në polici 2 protestuesit që e kanë bërë këtë pra. Është lajmi që lexojmë aty dhe e fundit nga shqiptarja.com, Gjirokastër, zjarri i përmasave të mëdha në një banesë, rrezikohet një objekt kulti. Këto pra ishin disa prej titujve që lexojmë tek shqiptarja.com. Mirë, vazhdojmë më tej për të parë të tjerë tituj dhe të tjera lajme. Jemi tek Java News në këtë mëngjes dhe titulli kryesor, Basha, zgjedhjet lokale dhe parlamentare të mbahen në një ditë. Aksidenti i rënd në Shkodër ndron jetë drejtuesi i motorit. Basha, e vetmja politike e Edi Ramës është grabitja. Rama në Salzburg, Europa nuk po shkon mirë, por gjithsesi ne e duam. U blokua në kryderdhjen e Vilunit, shpëtohen 14 pushues çek dhe shqiptar. E rënd tek Gjiri Lalzi, 33 vjeçari humb jetën duke bërë xhiro me motor uji, pushuesja 50 vjeçe vdes në Durrës. Pra janë këto lajme që raportohen nga dita e djeshme. 2 operacione antikanabis, policia blindon Krujën, kap në befasi pas hetimeve 3 mujore, 11 persona dhe 1 në kërkim. Pra në këto ishin disa nga lajme, po eci më tej Putin me dorë të hekur mbi 1000 persona, të cilët u arrestuan në protestën më të madhe kundër presidentit, është ky lajm që vjen nga Rusia. Adoleshentja denoncon Xhaxhain për përdhunim, 45 vjeçari kapet në një pyll të Divjakës.
Zëvendësministri reagon për teatrin, të qenit Gjoja i pavarur nuk t'i jep monopol që t'jesh ekspert. Dhe e fundi që lexojmë tek Java News, Rama i përgjigjet Bashës me regjisorin që ishte shënjesër e diktaturës. Ky teatr është turp, pra është ky prononcimi që ka bërë dhe regjisori Mjallaq Luarasi në lidhje me temën e teatrit kombëtar dhe që është fryzuar natyrisht nga kryeministri Rama. Ka pasur një përgënjeshtrim nga i biri i Luarasit, i cili është njëri ndër qendrëstarët për ta ruajtur godinën e teatrit, ku i kanë thënë kryeministrit që ndërsa përgënjeshtrohet nga të gjallët, ka filluar të citoj të vdekurit që se përgënjeshtrojnë. Mirë, ecim më tej. Vazhdojmë sërish, jemi me tjera lajme besoj. Shikojmë reporter.al tani. Rasti Malaj, vettingu ndërrikon zgjedhjen e shpejtë të inspektorit të gjykatës kushtetuese. 6 kandidat për inspektorin e lartë, 12 kandidat për gjykatën kushtetuese, vazhdojnë garën në Këshillin e Emrimeve për Drejtësi, ku vlerësimi dhe renditja me shpejtësi dhe mungesa e vendimeve të formës prerë nga vettingu rrezikon të ekspozojë procesin ndaj rezultateve kontradiktore. KPA mbyll hetimin për vlerësimin profesional të gjyqtarit Gentian Media. Gjithashtu lexojmë gratë në krye të demokracive të botës. Ky është një opinion pra që vjen e shohim edhe Ursula von der Leyen në fotografinë atje, pra presidenten e Komisionit Evropian. BE-ja tani më rëndësishme se kurrë për Ballkanin, është një tjetër titull që vjen tek reporter.al dhe i fundit që lexojmë këtu është gjyqtari Ramiz Lala konfirmohet në detyrë nga KPK-ja. Mirë, vazhdojmë më tej. Shohim të tjera lajme me monitor në këtë mëngjes për të parë dhe çfarë ka interesante dhe të fundit nga ekonomia dhe biznesi. Ulja e pragut të TVSH-s te biznesi i vogël nxiti evazionin, të ardhurat ran me 12.7% për 6 mujorin. Banka e Shqipërisë plan veprimi për të nxitur kredin në ekonomi. Italianët rregullojnë hundën në Shqipëri, katërfishohen hyrjet për turizëm shëndetësor. Antiinformaliteti rikthehet si shpata e Demokleut mbi kokën e biznesit. Të ulet bara taksave, informaliteti nuk luftohet me gjoba, është ky reagimi i Nikolinjakës pra kryetarit të Dhomës së Tregtisë. Ecim më tej. Biznesit ju dha liri e qëllimshme që vota të anonte nga qeveria tani po masakrohet, flet Alberto Naco. Po vazhdojmë më tej. Të fundit nga vendi të zbatohet strategjia e riskut të mos luftohet me aksione momentale, pra është ky reagimi i Luan Bregazit, presidentit të Biznes Albania. Ndërkohë lexojmë sërish bizneset në krizë për punonjës tashmë në emigracion po ikin të arsimuarit. Dhe fundi që lexojmë tek Monitor, po ikin. A ka vesh për t'i dëgjuar? Pra është ky editoriali që vjen nga në Monitor, pra. Për një valë të re emigracioni për të arsimuarit. Jo, po lexoja këtë lajmin ndiku këtu. Dakor, mirë. Pra është e njëjta temë që me sa duket emigracioni është në qendër vëmendjes tek Monitor në këtë mëngjes, nëse gjithsesi mund të klikoni dhe të lexoni më gjerësisht në lidhje me këtë temë, e cila është në qendër vëmendjes pra siç pam tek Monitor. Ecim më tej. Shohim tutje tani se çfarë ka tek koha.net sot në mëngjes janë realitetet kosovare që vijnë tek ne përmes kësaj faqeje. Premtohet zgjidhje për objekt më të mirë për Institutin Hidrometeorologjik në Kosovë, ndërkohë prokuroria e shtetit hesht ndaj shkeljeve të ZRE-s. Një tjetër titull që do të lexojmë atje është Bjeshka bashkon bashkëdetarët, pra ka qenë një fundjavë e kaluar në mal e cila ka sjellë dhe shumë emigrant në Kosovë. Së bashku paralajmëron se do ta bllokojë realizimin e mësimit tërditor, ndërkohë që lexojmë Telekomi ende në negociata me Z-Mobile nuk e mohon vazhdimin e kontratës dhe e fundit fshati Korish i Prizrenit shembull i organizimit dhe pastërtisë. Tërheq vizitor, por pret investime, pse jo? Ja. Bërë një plan për në Korish të Prizrenit, duket sikur është një mjaft i bukur. Mirë, shumë mirë, tani kalojmë nga Korish të Prizrenit në CNN, në Amerikë. Do shkojmë në Amerikë ku ka pasur atje një festival dhe fatkeqësisht edhe një të çmendur i cili ka filluar të qelloj drejt pushuesve dhe njerëzve që festonin atje duke vrarë të paktën një person e duke lënduar shumë të tjerë me armë automatike. Kjo pra një tjetër histori e trisht e sulmeve masive mbi njerëzit në ja ku raportohet në momentet e fundit, sepse ka tani përditësime të minutë pas minute dhe duket se janë 3 të vdekurit në Kaliforni, pra në festivalin e hudrës, siç quhet atje, pra dhe kanë qenë njerëz që kanë shtënë me armë automatike siç na është treguar. Le të kthehemi edhe një herë pas faqen kryesore të CNN, por ja ku i kemi qëndrojmë një moment atëherë këtu. Shikojmë momente të xhiruara me celular ndërsa njerëzit largohen në panik, janë dëgjuar rreth 40 të shtëna me armë automatike në mesin e ditës, pra në mes të këtij festivali. Ka qenë një festival familjar dhe ndodhet diku midis Los Angeles dhe
San Franciscos, pra në Kaliforni, në Gilroy, siç shënohet në hartë këtu. Pra tani më 3 janë ata që kanë humbur jetën në një tjetër nga këto çmenduri që vijnë her pas here nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku qellohet në masë mbi njerëz pafajshëm e të panjohur. Fatkeqësisht. Kthehemi edhe një herë tek faqja kryesore e CNN dhe shikojmë disa prej titujve të tjerë që vijnë atje. Më në fund, Pekini do të flasin mbi protestat në Hong Kong mbasi javësh të shumta pra që vazhdojnë atje. Gjithashtu shikojmë se si Fortnite jep $3 milion për kampionin e saj të parë. Është një 16 vjeçar i cili ka fituar në kampionatin e kësaj loje elektronike mjaft të njohur midis të rinjve Fortnite, dhe ky pra është fituesi i parë i kampionatit që fiton $3 milion duke luajtur video gaming. Shohim një tjetër lajm nga bota, ajo zgjua në hotel dhe gjeti një gjarpër në krah të saj që flinte bashkë me të, edhe një gjarpër në gjik, kjo e ka pasur në krah, por është një histori interesante që vjen tek CNN. Gjithashtu, nëse mundemi të klikojmë mbi foton që ndodhet në të djathtë lart, pra. Është fotoja e një adoleshenti amerikan i cili bashkë me shokun e tij akuzohet se kanë vrarë një karabinier. Në Itali dyshohen për këtë, por në këtë foto pra të qarkulluar nga zyrat e karabinierëve të Italisë, nxjerr nga Corriere della Sera, i janë lidhur syt siç nuk është normale që të ndodhi me një të dyshuar i cili merret si i pafajshëm derisa të shpallet fajtor në gjyq pavarësisht nga krimi që mund të ketë kryer. Megjithatë, Matteo Salvini e ka nxjerrë këtë foto duke e mburur, si thua, punën e policisë italiane, dhe kjo ka hapur një debat të zjarrt në Itali mbi mënyrën janë amerikan pra të dy dyshuar adoleshentë amerikan. Nëse mund ta ulim pak faqen pak më poshtë, do të shikojmë edhe karabinierin e vrarë pra në këtë është ky djalosh pra, Mario Cercello Rega, quhet ai pra, dhe ka qenë në dasëm vetëm në qershor para një muaji. Tani nuk është më. Është dhënë gjërësisht në mediat italiane ky fakt, dhe merreshin sidomos me përshkrimin e këtij karabinieri, i cili ishte. Por për përhapjen e fotos ndaj Salvinit kanë ardhur shumë komente nga njerëz të shquar në Itali, cilët e akuzojnë atë për përhapje të urrëties dhe nxitje pra të hakmarrjes midis të gjithëve. Edhe duke përdorur vdekjen e karabinierit tonë, ata mundohet që të bëj pikë politike për politikën e tij të shpifur. Paktën kështu e quante njëri ndër profesorët italian që gjithashtu e etiketonte Salvinin një çakall. Fa ka pro dhe kundër Salvini në Itali dhe për këtë është përgatitur, besoj që kur erdhi në pushtet. Ka dhe pro dhe kundër çakallëve. Vërtet. Mirë, gjithsesi, ne ecim më tej, kemi fotot e një dite më parë dhe më pas do të jemi me Gerontacin, është rubrika hashtag. Shikojmë, është e hëna e fundit e këtij sezoni. Do të jetë spektakolare. Vërtet? Disa prej shpikeve më të bukura zonja e zotrin, ato që na luajnë mend kur shikojmë mbas pak.
Mirë, shumë mirë, është momenti tani i teknologjisë, i hashtag këtu në Dita Jonë. Kemi këtë tjetër, kemi Geron Taçin, i cili natyrisht nuk mund të mungonte edhe në këtë thënë fundit të këtij sezoni. Faleminderit Geron që jeni ne. Dhe Geri, kjo ndërthurja e të vjetrës me terren, tradita që çon përpara shpiket e të ardhmes, si është kjo ndërlidhje, si funksionon me teknologjinë? Atëherë, normalisht kur ne dëgjojmë një shpikje që bëhet kohët e fundit, duhet patjetër të shohim se nga ka origjina. Dhe duke parë origjinën, shikojmë që ajo daton shumë vite përpara. Pra asgjë nuk do rastësisht. 1700, 1800 dhe asgjë nuk ndodh rastësisht, po e thua dhe ti. Por për këtë kam përgatitur një kronikë, kam marrë një shembull se si u shpik llampa edhe se si Edison mori patentën për llampën, ku në të vërtet nuk e shpiku ai, por në fakt ishin shumë shpikës të tjerë të cilët kontribuan në shpikjen e llampës, por që në fund fare konkludoi që shumë mirë, edhe pak demaskim me sa. Edhe pak demaskim, por kujtove shumë shpejt, në fakt ta Okej, tani ai nuk do të thosh asgjë, Thomas Edison, mbas kaq vjetësh. S'do ngjë teatri besoj. Le të shohim kronikën. Kush e shpiku llampën elektrike? Të gjithë do të mendoni që ishte Thomas Edison, por jo. Kur Edison u përpoq të skiconte llampën, ai ishte shumë larg nga shpikës të tjerë që kishin kohë që provonin të ideonin atë. Elektrokimisti vetëm 22 vjeçar, Humphrey Davy, demonstroi drita të 2 llojeve në fillim të vitit 1800. Në 1878, Joseph Swan krijoi llampën me filament karboni. Ai madje e patentoi dhe e mbrojti më përpara se sa vetë Edison. Aludohet se Thomas Edison e bleu patentën nga 2 shpikës kanadezë, të cilët nuk kishin më fonde për ta vazhduar. Henry Woodward dhe Matthew Evans, patenta kanadeze 3738 datës 3 gusht 1874, ata e patentuan me gazin nitrogjen brenda në llampë, ndërsa Edison e përmirësoi duke zëvendësuar materialin e filamentit dhe riskeduar patentën. Kompleksitetet të ngjashme ekzistojnë rreth mjaft shpikjeve, nga makinat elektrike deri te kompjuterat. Të gjitha shpikjet sot janë të lidhura me shpikjet në të kaluarën. Historia e shpikjeve është mjaft e komplikuar, pasi shumë prej tyre nuk janë të forta dhe të pavarura, por të ndërlidhura mes shumë faktorëve dhe proceseve. Ka përshtypjen Geri që kjo është interesante, me thënë drejtën, sepse mbaj mend për shembull Tesla, ka qenë shumë interesante. Ka një përshkrim që Nikola Tesla i bënte praktikisht celularit. Ai thoshte, "Pas kemi një gjë që e mbajmë në dorë, me cilën do të mund të flasim me njerëz në gjithë botën, ku mund të kontrollojmë se sa është bursa." Praktikisht e parashikonte atë, por në kohën që ai jetonte, natyrisht ishte e pamundur që të arrinte. Dua të them që mund ta kesh idenë, por nëse kushtet nuk janë të tjera historike se bëndon. Kjo ishte edhe përparësia që kishte Edison, që ai kishte një infrastrukturë të tërë, i cili pastaj me anë të kësaj infrastrukture mundi që të angazhonte inxhinierët, të cilët ishin marrë dhe shpikët ishin marrë deri në atë moment me llampën apo me aspekte të ndryshme. Se llampa nuk është vetëm ke filamenti apo mbushja me gazin përkatës, por është edhe ai që bën xhamin apo cilat janë raste të tjera përveç këtyre që ti Një rast interesant për shkak të kompjuteri i parë. Kompjuteri i parë është ideuar nga, le ta quajmë, Ada King, që është vajza e Lord Byronit. Ajo propozoi algoritmin e parë dhe propozoi edhe një, le ta themi, motor analitik, një instrument analitik, i cili kryente në perfeksion në ekzekutimet që i jepte algoritmi. Dhe daton që atëherë ky kompjuter që e kishte përfshirë në kronikë u realizua vetëm u realizua si ide, u realizua vetëm në 2002 nga anglezët, sepse u realizuar thjesht për çështje që hajta realizojmë mirë, çopim se si do dalë. Dhe edhe shpikjet e tjera kanë këtë lloj historie, për shembull makina elektrike. Realisht nuk është Nikola Tesla, të cilin Elon Musk i vuri emrin për nder ti makinave Tesla, por që në fillim makinat ishin elektrike, nuk ishin makinat me naftë dhe me benzinë, u shpikëm më pas. Dhe tani neve kemi një rikthim tek makinat elektrike, të cilat duket sikur janë shpikur tani. Dikush mund të bëjë dhe argumentin e kundërt. Po thotë 200 vjet më vonë thotë, kë duhet të mbajmë mend? Duhet të mbajmë mend Teslën, duhet të mbajmë mend burrat e tjerë para Teslës, apo duhet të mbajmë mend Elon Musk, i cili e solli makinën elektrike për të gjithë në rrugën. Shiko, ka një debat midis kush e shpikë dhe kush e komercializon. Tashti çështja e komercializimit ka, le të themi, ka shumë variabla që e bëjnë të mundur. Po, do të thënë ideja është që sa e lejon vetë shteti, sa e suporton një shtet inovacionin brenda
brenda vetes vetë. Pra nëse ne do kishim një supermarket shqiptar, themi, ky shtet që neve kemi, a do e suportonte të supermarketin shqiptar? Definitivisht, jo. Kështu që, nëse neve kemi një Elon Musk sot, apo një Steve Jobs, apo një Bill Gates, të gjithë këta kanë marrë super fonde nga qeveria amerikane për të dështuar. Dhe me thënë, provoje, dështohet e vazhdo provoje akoma. Ndërsa në shtetet të cilat dështimi nuk lejohet, ose kemi një sukses të projektuar, që ore, shiko se do ke sukses, s'ka problem me gjithë të mund të afuzër edhe kot, atëherë këto janë shtetet të cilat do qëndrojnë jashtë trendit aktual, sepse aktualisht neve jemi në një tranzicion i cili po kalon nga industria nivelit 3 në industria nivelit 4. Dhe kjo kurba do marri një 20 vjet. Çfarë thotë kjo eksaktësisht nga niveli 3 në nivelin e 4? Do me thonë, nga një ekonomi e cila në fillim prodhonte, konsumonte dhe gjeneronte humbje, tani jemi drejt një ekonomie e cila është qarkulluese. Pra elementet, prodhimet dhe materialet dorin sa më shumë në lupën e përdorimit, dhe jemi drejt një tendence që makinerit dhe inteligjenca artificiale do zonë vëndet e punës së njerëzve. Pra nuk do jetë më njeriu punonjës, por do jetë një kompjuter që do kryej këto dhe procedurash. Ti po thua që në dhe neve duhet jemi në trendin e kësaj. Se në shumë fusha tjetës, pra asgjë nuk zhvillohet në zbrasti, pra asgjë nuk vjen nga hiçi, por që gjithsesi ka qenë dikush tjetër që ndoshta ka dhënë shkëndijën e parë, po thjesht nuk ka patur mundësitë apo mbështetjen ato infrastrukturë që ndoshta kanë sot shpikësit e mëdhenj, ata që ne e njohim dhe që kanë patentën e këtyre shpikjeve të mëdha, por që gjithsesi duhet parë shumë mbrapa, apo jo. Ka raste të tjera që janë shumë interesante këto që ti po përmend. Ka raste të tjera të cilat ne mendojmë se janë parë apo janë shpikur sot, por në fakt kanë startuar shumë kohë më parë. Rast konkret kishim edhe kronikën e kaluar ku Elon Musk prezantoi atë çipin i cili do të lexonte valët e turrit dhe të përkthente në kod. Ku e ka zanafillën kjo? Zanafillën kjo e ka rreth viteve 50, ku në fillim u vendosën elektrodat në tru dhe pastaj u intensifikua goxha kërkimet në këtë fushë dhe pastaj u shpërnda nga shumë shtete, çdo shtet kuptohet, shteti i njohur, Gjermania, Franca, Italia, filluan të bënin kërkimet e tyre independente, Izraeli sidomos i ka mjaft përparuara, dhe Elon Musk, duke mbledhur një shumatore të disiplinave të ndryshme, arriti që të prezantonte atë lloj situate që kishim radhën e kaluar. Kush qëndron ti Geri? Kush mendon ti se është më i rëndësishëm? Ai shpiksi i parë, ideatori apo ky komercializuesi dhe masivizuesi i produktit? Besoj sot, sepse në fazat ndryshme të historisë ka rolet marrin pesha të ndryshme. Por sot është ai person i cili është ndërdisiplinar dhe arrin që të bashkojë disiplinat ndryshme për të prodhuar një produkt ose për ta përmirësuar atë. Aktualisht duhet përmirësuar diçka në gjitha aspektet, atëherë ti shikon disiplinat ndryshme, arrin të përfshish një komunitet dhe duhet përfshihesh. Në të tilla raste kur dikush, siç thua ti, ka mundësinë edhe e finalizon gjithçka apo jo, por në fakt siç thamë ne shkëndija mund të ketë qenë diku më përpara. A ka një lloj, si thua, a ka një lloj ndjenje mirënjohje ndoshta ke partit e këta shkencëtar të teknologjisë, një lloj mirënjohje ndoshta për të mëparshmit. Për të mëparshmit apo gjithçka është ekzistojnë gradat. Ka njerëz mirënjohës, janë mirënjohës Ka një shprehje në anglisht që thotë kemi hipur mbi shpatullat e gjigantëve. Dhe jemi bërë të gjatë sepse jemi mbi shpatullat e tyre. Pikërisht që ka mirënjohje dhe patjetër që ti do ecësh mbi çfarë kanë bërë ata më përpara, sepse është e pamundur që ti sot të akumulosh një dije nga zero edhe deri tek pika zh ku mund të jemi neve tani. Dhe besoj se të paktën një blok shumë të le ta themi të konsiderueshëm informacioni duhet ta kesh nga shkencëtarët më parshëm. Siç kemi për shembull zhvillimet e kompjuterit kuantik. Do të ndaleshim pak në dy gjëra të vogla tani. Para të flasim pak për këtë Elon Musk, që është, mendoj unë, ndoshta ajo një gjeni, ai nuk ka shpikur asgjë vet, por ai ka pasur genialitetin e të bërit të pjesëve së bashku si në një puzzle për t'i formuar. Tesla, si makinë, me gjithë planin për të filluar me makinë sportive. Në fillim, ai bëri një makinë sportive në mënyrë që t'i tregonte gjithë botës që makinat elektrike nuk janë të mërzitshme. Sepse shihen si të mërzitshme deri në atë kohë. BMW-ja ka bërë kërkime shumë më të mira se sa Elon Musk. Po s'ka pasur makinat në rrugë. Po, besoj se është pikërisht investimi që ka bërë shteti amerikan në kompanitë e Elon Musk dhe fondet që ata kanë marrë për këtë gjë të cilët i kanë dhënë Teslës si kompani
prioritet për të nxjerrë makinat elektrike në treg. Për shembull gjë që për shembull aktualisht Gjermania po e bën në E Bosch. ka shpëtuar tek Google. Në herë të tjera, domethënë ka qenë disa herë në zgripin e falimentit. Patjetër sepse edhe Google është i interesuar që të ketë makinë elektrike, sepse ato do kenë gjithmonë nevojë për sistemet e Google-it. Është një sinergji midis të dy bizneseve. Kush janë miq, po. Po, kështu që është pa mundur që mos suportojnë njëri tjetrin. Nga gjithë që ne kemi parë, duket sikur gjithçka është zbuluar, gjithçka e re është thënë, duket sikur s'ka më asgjë për të shpikur. Ka akoma vend për të shpikur dhe për të bërë zbulime të mëdha si këto që ti përmendë deri tani? Unë besoj që jemi vetëm te fillimi, domethënë ky është, siç thash, jemi në një tranzicion dhe ky tranzicion do kalojë për rreth 10 apo 15 vjet dhe besoj se frutet reale dhe të këtij momenti ku jemi neve do të shohim mbas 20 vjetësh, do ketë shpikje goxha më interesante për të thjeshtuar dhe për të ndryshuar konceptin e jetës së personit dhe më e rëndësishme në këtë moment është që neve t'i qëndrojmë trendeve. Për shembull ato forumet ku bubronti këta të teknologjisë. Çfarë do të jenë këto 15-20 vjet më vonë? Çfarë do jenë këto gjërat që realisht do na ndryshojnë? Se di që makinës nuk do japim më me duar. Po. Do jemi duke parë filma në makinë. Në shumë raste do kemi një fuqizim shumë të lartë të inteligjencës artificiale. Pra inteligjenca artificiale nuk do jetë më e fokusuar vetëm në një drejtim, por do jetë generale. Pra inteligjenca artificiale do arrit të kuptojë pak a shumë si një njeri dhe kjo do na ndihmojë shumë në kryerjen e shumë proceseve që neve i kemi vështirë të kryejmë. Pastaj do kemi pikërisht Neuralink apo kompanisë Neuralink, të cilët do mundohen që t'i bëjnë një extension trurit në botën digjitale. Do kemi transport tjetër, totalisht, domethënë do kemi mënyrën e të ushqyerit tjetër. Domethënë ka goxha startupe në Silicon Valley që po krijojnë ushqime të cilat janë me nivel të lartë proteine dhe analizojnë vetë se çfarë njeriu ka nevojë dhe kjo është dhe një investim shumë i madh i DARPA-s, që është agjencia amerikane që jep fonde për projekte të cilët kanë filluar të zhvillojnë informatikën biologjike. Pra në 2017 janë hedhur investimet e para në këtë lloj informatike ku do përdoret tashmë molekula si kompjuter, sepse tani po eksplorohet hapësira që ndodhet në një molekulë që është si një fabrikë, edhe hajta përdorim për të kryer procese. Këto janë të ardhmë. Do të kemi për çfarë flasim. Dhe gjëja që na tregove në hyrje atje me atë tipin, çfarë quhet ajo gjëja që përdoret? Flyboard? Flyboardi është një platformë e cila bazohet në gaz dhe ti mund të ecësh sipër saj dhe do kisha qejf ta merrja si shembull sepse e ardhme do jetë e individëve. Do jetë e individëve si ai ideali i cili e ka shpikur vetë atë flyboardin, ka punuar vetë dhe tani ai kërkon investitor apo sponsor që ta zgjeroj si biznes, por e rëndësishme për të është që ai ka provuar ta kryej një produkt. Edhe është kjo që unë dua që të paktën ata që na dëgjojnë, ata që janë sipërmarrës apo ata që janë teknik të rinj, duhet patjetër që t'i bashkohen trendeve aktuale që janë në botë dhe të provojnë të ndërtojnë. Sepse ka shumë investitor apo ka shumë fondacione të cilët janë të gatshëm të investojnë edhe në një teknologji e cila është prirur në fillim të dështojë, le të themi. Dhe pastaj kjo jep dorë për të avancuar. Ka në Shqipëri të rinj me potenciale? Unë besoj që ka, janë shumë të zotët, besoj që shteti po bën jashtëmase gabime të rënda, të cilat nuk po i angazhon. Edhe këtu po bën gabime? Unë nuk e di se çfarë po bën të tjerat, por këtu i herë është këtu është katër, domethënë, duhet patjetër që ti angazhoj, t'ju japi mundësi, t'ju japi fonde që këta të rinj të zhvillojnë idetë që kanë, qoftë edhe në bashkëpunim me moshatarë të tyre në shtetet ndryshme. Europa po hep goxha fonde, Komiteti Evropian po hep goxha fonde, sidomos në inteligjencën artificiale dhe machine learning ishin fonde marramundse, ku me një infrastrukturë dur, mbase mund t'i angazhonin të rinjt që mos e harxhonin kohën call center. Ne kemi akoma rrugë për të bërë Geri, pastaj kalojmë tek kjo pjesa gjithsesi. Shumë faleminderit. Faleminderit Geri që ishe me ne gjatë sezonit. Për pushime nga do të shkosh, e ke vendosur? Se kam vendosur akoma, po do jetë. Apo të shpikësh në një gjë? Se di, po shiko shpike të vinë zakonisht kur me pushime. Bashkë me Aleksian do shkosh për pushime? Se di, është informacion e rezervuar. Opa. Nuk ka, është pa mundur të dalësh jashtë. Mirë, Geri, gjithsesi faleminderit dhe pushime të mbara. Edhe juve. Geron Tashi, zonja Zotrin, njeriu i teknologjisë që na ndihmon të kuptojmë më mirë se çfarë ndodh rreth ne sa i përket këtij aspekti. Tani ne do të lidhemi
Edhe një herë me redaksin e lajmeve, ku na pret kolegu Erion Dushi, I cili ka blogun e dytë informativ për ditën e sotme këtu në Dita Jonë. Erion, linja është për ty. Faleminderit. Partia Demokratike ka reaguar pas vendimit të Këshillit të Lartë Gjyqësor për caktimin e gjyqtarëve të përkohshëm në gjykatën e lartë, duke cilësuar si një dhunim flagrant të Kushtetutës. Partia Demokratike thotë se sipas saj duhet që për gjyqtarët e gjykatës së lartë të japë përqimin edhe presidenti i Republikës. Për Partinë Demokratike është shumë e rëndësishme që çështjet me natyrë urgjente, të cilat lidhen me shqyrtimin e kërkesave për ekstradim, të zgjidhen brenda afateve ligjore dhe pa rrezikuar që kriminalët të lirohen për shkak të mungesës së gjykatës. Por kjo duhet të realizohet në përputhje me Kushtetutën, sepse ndryshe mund të shërbejë kriminalëve si alibi për të kërkuar lirimin e tyre. Selia Blu thotë se gjithë kjo është drejtësia private e Edi Ramës. Me shfaqjen me arguzimin, aktorët vendosën të ringjallin teatrin kombëtar si kundër përgjigje ndaj vendimit për shembjen e tij. Simbolika e rihapjes së skenës së fjetur prej muajsh shprehqart vendosmërinë e asaj pjese të artistëve se do të vijojnë ta mbrojnë teatrin. Aktori me Di Malkaj solli për publikun Ardashës monodramën Evangel Kozma, që synon të ndërgjegjësojë qytetarët që të mbrojnë të drejtat e tyre. Në qendër të veprës janë pikërisht politikanët. Salla e teatrit kombëtar ishte plot dhe aktori Malkaj nuk I përmbajti dot lotët në fund. Edhe pse kanë kaluar 2 muaj kur fshati Floqë godit nga një seri tërmetesh duke shkaktuar shembjen dhe dëmtimin e 10 banesave, vështirësitë për banorët vijojnë të jenë prezente. Ata shprehen se kushtet në ambientet e shkollës nuk janë të mira, ndërsa ankohen se puna për ndërtimin e banesave është shumë brapa, duke rrezikuar që dimri të zërë jashtë. Vetëm në 3 banesa nga 60 të shembura dhe të dëmtuara kanë nisur punimet, fakt I cili tregon se puna për ndërtimin e tyre vijon me ritme të ngadalta. Bizneset kanë regjistruar një numër rekord ankesash drejtuar Ministrisë së Sipërmarrjes gjatë muajit qershor, pjesa më e madhe e tyre të cilat nuk kanë marrë ende zgjidhje lidhen kryesisht me fushën e sigurisë ushqimore, procedurave të prokurimeve si dhe të tjera, si ato për bllokim të llogarive bankare nga tatimet e paqartësi në rimbursim. Aktualisht biznesi nuk gjendet në ditët më të mira të tij, kjo jo vetëm për shkak të krizës politike, efektet e së cilës janë reflektuar tashmë nga sipërmarrja, por edhe nga aksioni anti-informalitet që ka ndërmarrë qeveria për formalizimin e ekonomisë. Britania po përgatitet për një largim pa marrëveshje nga Bashkimi Evropian. Lajmin e bën të ditur për The Sunday Times, ministri I caktuar nga qeveria Johnson, sipas të cilit ekziston mundësia që Brukseli të mos lëshojë penë në kërkesat e Britanisë. Shpresojmë që Bashkimi Evropian të ndryshojë mendje, tha Michael Gove, por ne po bëhemi gati për një përgjigje negative. Alternativa e vetme e momentit është largimi pa marrëveshje dhe duhet të sigurohemi që ajo të jetë sa më pak e dhimbshme për Britaninë, teksa duhet të dalim nga Unioni më 31 tetor. Për këtë arsye qeveria po përgatitet për një fushatë e cila do të informojë popullin dhe bizneset çfarë pritet të ndodhë pas kësaj date. Ishte gjithçka mbi informacione. Faleminderit për vëmendjen dhe miru pash. Faleminderit Erion. Mirë, shumë mirë. Tani vazhdojmë sërish me motin, pam se si ishte në Shqipëri, pra pam kohë jo të qëndrueshme, gjithsesi shikojmë pak në rajon dhe në Europë, në Ballkan se si do të jetë. Tanja. Po, në fakt ka ndryshuar tabloja sinoptike edhe për kontinentin evropian, ka ndryshuar që të shtunën e kaluar, ndërkohë aktualisht për ditën e sotme, vranësirat stuhi dhe rreshtet janë të pozicionuar në 3 zona. Presim brigjet perëndimore dhe pjesën më të madhe të ishujve britanik me stuhi të fuqishme ciklonare, ku do të ketë rreshje intensive dhe stuhi të forta ere, por edhe stuhi në det. Ndërkohë kemi pjesërisht në Itali dhe shihet shumë qartë që Ballkani është me vranësira dhe vranësira të fuqishme dhe rebeshe shiu gjatë gjithë ditës së sotme dhe më pak kemi, pra vetëm në zonat të izoluara, kemi në pjesën tjetër të lindjes së kontinentit. Për sa I përket temperaturave, ka patur një rënje të temperaturave në pjesën më të madhe të Europës, edhe në zonat jugore, pritet që maksimume gjatë ditës së sotme të luhaten, pra pikërisht aty ku kemi patur të nxehtë përvolues gjatë javës së shkuar, ne që nga fundjavë, por edhe për deri nga dita e njëjtë presim që zonat perëndimore të kenë jo më shumë se 26 apo 27 gradë Celsius, vlera më e lartë kjo gjatë mesditës. Mbetet edhe Ballkani me motë relativisht të freskët, megjithatë presim që të shënojë 28-29 në pjesën më të madhe të Ballkanit dhe në zonat veçanta dhe 30, përjashtohet jugu, por edhe juglindja e Greqisë ku do të ketë temperatura 34-35, po ashtu një pjesë e Italisë do të ketë temperatura 32-33. Temperaturat më të larta për ditën e sotme janë në Poloni,
pashëm një pjesë të Ukrainës, por edhe në Moldavi, ku priten 36-37 gradë Celsius. Pra kjo është zona më e nxehtë gjatë ditës së sotme në kontinentin evropian. Shkurtimisht për territorin shqiptar, sot mbetet kryesisht i vranët, sigurisht që do të ketë her pas here intervale kthjellimesh, megjithatë zonat veriore mbeten thuajse gjatë gjithë ditës me shira të her pas hershëm, më problematike situata ka qenë gjatë natës, por edhe gjatë ditës sotme do të jetë zona e Shkodër, Lezhës, ku ka patur dhe rrebeshe, dhe në Shkodër deri në orët e mëngjesit deri në ora 7 janë shënuar rreth 80 mm dhe pjesën tjetër të veriut të Shqipërisë janë shënuar nga 20 deri në 45 mm shi, sasi e konsiderueshme kjo, duke marrë në konsiderat muajin korrik në cilin ndodhemi, ndërsa pjesa tjetër e territorit, kryesisht qendra dhe jugu, do të kenë vranësira të shpeshta, ndërkohë shija do të jenë vetëm në zona të izoluara, duke përfshirë dhe kryeqytetin Tiranën, që mbetet sot gjatë gjithë ditës dhe në mbrëmje, por edhe gjatë natës, pra deri nga pasditja së martes mbetet e rrezikuar një pjesë e mirë e jugut dhe qendrës, ndërkohë theksojmë që veriu do të mbetet her pas here me rrebeshe afat shkurtra shiu. Temperatura maksimale sot pritet që të shënoj jo më shumë se 25 gradë Celsius, kjo në zonat malore të Shqipërisë, ndërkohë në zonat e ulta dhe ato bregdetare pritet 28-29 gradë Celsius dhe maksimum pritet shënohet në skajin jugperëndimor të Shqipërisë dhe kryesisht vija bregdetare, do po themi Saranda rreth 29 gradë Celsius. Ky është informacioni për Europën, Ballkanin, por edhe një rifreskimi i motit për territorin shqiptar. Faleminderit Tanja. Mirë, vazhdojmë më temi këtë blok të dytë informacioneve tona dhe ecim tek trafiku për të parë se si është në kryeqytet. Është ora 8, të shikojmë nëse ka ndryshime të paktën nga një orë më parë. Shohim se hyrja në Tiranë, zonë zotrin, është e ububujshme tani në mëngjes. Shohim autostrada Durrës-Tiranë ka ngarkesë të jashtëzakonshme tek zona e fundit, pra teksa i drejtohen rreth rrotullimit të Shqiponjës. E shënuar në Vishnjë, kjo tregon që është një trafik i cili zvarritet, jo më shumë se kaq. Gjithashtu shikojmë se unaza e re të Dorkeko pra ka vështirësi në të dy krahat e saj, ka ngarkesa sot mëngjes, gjithashtu ka ngarkesa në rrugën Dritan Hoxha, dhe kjo bën që edhe rruga Lord Byron, siç e shikoni këtu, të jetë shumë e ngarkuar, ta ketë të vështirë të dalin në Dritan Hoxhën, pra për shkak të trafikut që e rëndon në dy drejtime. Një hyrje tjetër e Tiranës është ajo nga ana lindore, rruga Elbasanit. Shkojmë atje për të parë se edhe këtej është e vështirë që të hysh në Tiranë, pra ka ngarkesë në rrugën Elbasanit në gjatësinë e saj nga mbi liceun artistik Jordan Misa diku tek ambasada amerikane, pra dhe deri tek semafori do të keni një shkolon në rrugën Elbasanit, ndaj nëse mund ta shmangni, shmangeni. Gjithashtu nëse jemi në Unaz, këtu pra në bulevardin Jeanne d'Arc tek ura e tabakëve, për shkak të gjithë kësaj ngarkesën trafik, do të shikojmë se edhe tek semafori i rrugës Elbasanit, pra në këtë segment do të keni një pritje jo të shkurtër, atje do të jetë me vështirësi kalimi. Shohim Unazën lindore, rruga Bardhyl në gjithë gjatësinë e saj ka vështirësi, duke nisur nga kryqëzimi i parë me rrugën e Dibrës, atje tek farmacia 10, që shikojmë se ngarkohet nga gjitha drejtimet, gjithashtu në kryqëzimin me Kongresin e Manastirit, pastaj në kryqëzimin me rrugën Hoxha Tasim dhe tek Bryli, gjithashtu pra ka ngarkesë Unaza ditën e sotme. Shohim rrugën e Dibrës, e cila bashkë me rrugën e barikadave është ngarkuar, madje rruga e barikadave, dalja e saj ku afrohet pra me rrugën e Dibrës ka ngarkesë shumë të madhe. Siç mund ta shikojmë këtu të shënuar me Vishnjë, kjo tregon që lëvizja atje është tepër e ngadalë. Ndaj, nëse jeni drejtuar drejt qendrës përmes rrugës të barikadave, mundoni që ta shmangni atë. Rruga e Kavajës, kryqëzimi 21 dhjetorit dhe ai tek bloku Vasil Shanto janë të dy të ngarkuar sot mëngjes, me sa duket edhe për shkak të shiut. Pra shohim se Tirana sot paraqitet me disa ngarkesa që janë gjithashtu për shembull këtu tek bulevardi Gjegjë Fishta. Kjo është zona përtej Unazës së Lanës, teksa i drejtohet pallatit me shigjeta. Ka ngarkesë sot mëngjes, kaq për këtë raportim të dytë për ditën e sotme. Zonë zotrin, shpresojmë të kemi ndihmuar sadopak, e kemi bërë të dobishëm për ju. Tani do t'i paraprim dhe rubrikës së politikës, sepse do të kemi gazetaren dhe producenten Merita Akla këtu në studion tonë për të mbyllur këtë cikël të gjatë të politikës shqiptare, për të parë se çfarë na pret edhe në shtator, por më përpara ne në fakt pyetëm teleshikuesit në Facebook. Si do t'i kujtoj njerëzit, kjo është java jone e fundit për këtë sezon. Prandaj po themi për të mbyllur këtë cikël. Po, fiks, e vërtet. Dhe ne pyetëm pak më parë dhe ishim kurioz të dinim se ku do të shkojnë me pushime ose ku kanë qenë, ku kanë kaluar fundjavën teleshikuesit, por është
është një pyetje që na shqetëson shumë të gjithëve. Nuk e di nëse ty të shqetëson apo jo, se ku do pushojnë politikanët tanë një pjesë e mirë e tyre. Jo vetëm që më shqetëson, por më të mbarku, nga që duhet marr përgjigjet. Mirë, atëherë, duke qenë se duam ta evitojmë vindjen tënde të barkut, le të ndjekim pikërisht Leona Gjylmi, e cila i ka pyetur një pjesë të tyre. Je kurios, besoj shumë të dëgjosh edhe përgjigjet. Jam shumë kurios. Dakor, le ta ndjekim. Ndjekim, dëgjoni. Një sesion parlamentar i pazakontë mbyll këtë korrik. Pas përplasjeve në parlament, protestave në shesh, djegjes së mandateve nga deputetët e opozitës dhe zgjedhjeve vendore tashmë për politikanët të shkohaj pushimeve. Opozita jashtë parlamentit paralajmëroi një ver jo të qetë, ndërsa kryeministri Rama pati porositur të tjerë të qëndrojnë brenda vendit për të qenë gati për çdo paparashikueshmëri politike. Nuk është urdhër, është një rregull etik që ne kemi vendosur bashkërisht. Unë jam një orë vonë me tani këto 6 muaj me këtë rregull etik dhe natyrisht kam detyrimin që ta zbatoj si rregull etik. Dhe porosia me sa duket do të përmbushet, e jo vetëm nga socialistët. Unë pëlqej shumë të rinë në vendin tim. Unë me familjen do jem në Borç. A keni menduar ku do t'i bëni pushimet? Po ku të mundemi, siç i kemi bërë për herë. Në Shqipëri? Në Shqipëri, jashtë Shqipërisë. Unë qëndroj gjithmonë në Himar. Shqipëri. Mal në Bregdet, ku të kena mundësi, edhe ta shohim që është më përshtatshme për ne. Pushim aktiv do bëjmë, s'kene për të bërë pushim me shku me ushtri, po duke punu e duke pushu. Ka nga ata deputet që nuk shkëputen dot nga puna. Unë 2 muaj kam parlament, nuk më takon të bëj pushime, do t'jem në zonë. Asnjë ditë plazh. Asnjë sekond plazh do bëj, se është një hapësirë kohore, hapësira e drekës që njeriu s'mund të jetë në punë 24 orë 24, po të paktën do t'jem 16 orë do t'jem punë. Vetëm punë, nuk është se ka pushime. Nuk do shkonin pushime? Ka. Me një president për të shkarkuar dhe shumë antar gjykatash që funksionale për të votuar, sesioni i ri parlamentar pritet të jetë intensiv. Dhe basi hoqëm edhe këtë shqetësim shumë të madh që kishim, rikthehemi tani për të parë dhe për të kuptuar nëse në grimë ironie në zërin. Jo, isha shumë isha vërtet të shqetësuar se do pushojnë, ka qenë shumë i ngarkuar kjo verë. Pëlqen shumë që shumica shprehen që do hiq gjuzin që i cili do punojnë gjithë kohës, po do pushojnë në Shqipëri sikur s'u mban xhepi që dalin jashtë saj. Mund të jenë dhe direktiva më duket këto që duhet jenë brenda Shqipërisë, është një firmë Monte Carlos, domethënë. Ta zgjerojmë pak bisedën, i themi mirëmëngjes edhe Merita Hakla që është me ne. Mirëmëngjes. Kjo ka qenë një modë e futur nga kryeministri Rama apo ka qenë përpara? Kjo dëshira për të pushuar në Shqipëri, këto shenja patriotizmi që më duken pak edhe të tepërta. Se në fund kush ka mundësi ndihmojnë turizmin në vend, me që kriza e madhe e dëmtoi deri në qershor dhe si duket. Në rregull. Kështu le të porosisin sa më shumë karkaleca. Deti. Dakor. Flasim pak për politikën, Merita, dhe se ku e lëm, këtë është vjen një fund sezoni, natyrisht e shikojmë që Partia Demokratike është ende angazhuar, zoti Basha është në një tur në bashki të ndryshme, gjithashtu kanë firmosur me Aleancën për mbrojtjen e teatrit, edhe kjo situatë ka dhënë atyre po them temë për të bërë politike për të vijuar. Si shikon ti? Mbyllet ky sezon apo në një farë mënyre do të rrshqasim drejt një sezoni tjetër shtator pa e prerë siç zakonisht kemi bërë? Në fakt gjithmonë vera ka pasur ato temat e saj me të cilën politika ka manovruar. Po duhet arrestuar fullani një vit apo ku duhet se çfarë për. Po, ka pasur zhvillime të ndryshme, le të themi, po jo me atë dozën që ne jemi mësuar gjatë gjithë vitit nga shtatori deri në mbyllje në përfundim të korrikut. Dhe çështja e teatrit, më shumë se sa nga ana e teatrit apo nga ana e opozitës, u rikthye në skemë për shkak se Bashkia e Tiranës rihapi garën lidhur me projektin e saj për të ndërtuar në zonën ku ata pretendojnë që të ndërtohet teatri i ri, po edhe gjithë pjesa që do t'i jap një tjetër pamje, le të themi, asaj zone që është historike, por presim për të parë se si do të... Kishin datën 24 korrik kur rrethua godina me polici që shkaktoi pastaj gjithçka që erdhi më pas. Disa thonë që kjo ka qenë një manovër për të hequr vëmendjen nga ndrimi i kryetarëve të bashkive ku mund të ketë konflikte, siç pati diçka në Devoll dhe pasqyruam javën e kaluar. Është kjo diçka që qëndron mendon?
Politika e njeh lëvizje të tilla, sepse edhe atë ditë policia bëri rrethimin dhe ndërkohë Bashkia e Tiranës thoshte që nuk ka shembje, të paktën pa u mbyllur procedura që duhet të zgjidhet një fitues dhe këtu te gara e hapur, ajo që ka një domethënie të fortë është se kush do zgjidhet dhe nëse kriteret e vendosura paracaktojnë përsëri po të njëjtën kompani që ishte paracaktuar me emër në ligjin e parë, pra fusha SHPK për të ndërtuar teatrin, pra ky është pjesa tjetër e debatit teknik, ekonomik, por me fokus të fortë politik. Nuk kemi dëgjuar, më falni, se dua realisht të sqaroj për këtë. Nëse është hapur një garë e re, nëse debati ishte mbi ndershmërinë në konkurrencë, pra hapja garës që gjithë kompanitë të garojnë, ndoshta dikush është akoma më zemërbardh se sa fusha SHPK dhe jep një ofertë edhe më të mirë se kaq. Po ne nuk po dëgjojmë asnjë gjë nga askush, po themi parsisht, po themi Bashkia e Tiranës, kryeministri, se ç'po ndodh me këtë garë. Çfarë janë kushtet e kësaj gare, sepse i kanë gjithë mundësitë për të komunikuar me publikun gjithësisht, po ne mezi e dim që gara që nga rihapur. Mezi e dim që gara është rihapur, e gjen të përshkruar në të gjithë buletinin e të gjitha kontratave që nga bashkitë, që nga qeveria. Por jo në rrjetet sociale që janë bombardim gjithkohës. Po të shohësh atë kontratën nga pikpamja teknike, askush nuk kupton asgjë, unë, ti apo dikush tjetër, por ekspertët e fushës, juristët, ekonomistët, por edhe deputetët, të cilët kanë një praktikë legjislative dhe të komunikimit, të kuptojnë se çfarë përmbajnë kriteret e vendosura. Gara u vendos që të bëhej pas së ndërhyrjes së Komisionit Evropian, që kritikoi mungesën e garës, e cila është një ndër detyrimet tona për marrëveshjen e stabilizim asocimit. Dhe ajo që ti me vend e përmende Blendi është fakti që ne nuk kemi një argumentim as nga Bashkia e Tiranës dhe as nga qeveria. Dhe madje qeveria dhe le të themi mazhoranca e vë veten në pikpyetje në lidhje me këtë proces, duke penguar të gjitha daljet e eksponentëve të saj në media. Ne kemi vetëm një artikulim të kryeministrit Rama duke cituar pasazhe të intervistave të dikurshme të artistëve të caktuar lidhur me që janë më, apo edhe që janë, apo që dikur kanë pasur një mendim dhe tani ka një mendim tjetër, apo mendimi i tyre ka ndryshuar në atë kohë, e kujtojmë ne kur filloi protesta ka ndryshuar brenda 2-3 muajve, dikush ishte pro, dikush ishte kundër, dikush ishte për një teatr të ri po pa kulla, dikush ishte le të bëhet një teatr i ri, nuk ka rëndësi. Pra, ne kemi vetëm një artikulim të kryeministrit Rama dhe nuk kemi, le të themi, dalje të deputetëve, të cilët ne e kemi edhe për praktik pune, i kemi në studio për të argumentuar një qëndrim të caktuar të mazhorancës. Kjo presi me thik në momentin që patëm atë 3 vjetorin e ndryshimeve kushtetuese dhe me njëherë sa po hap çështja e teatrit kanë munguar daljet e socialistëve. Por edhe për aq sa ka folur kryeministri vet, bashkë me kryetarin e bashkisë, nëse duam, sepse po t'isha unë njëri prej tyre. Dhe të dëgjoja që shumë njerëz janë duke i shkruar edhe në Facebookun e tij, që këtu po vihet pron publike dhe kjo është tek hapësira komerciale që ndërtohet mbas teatrit tek kullat. Unë i thosha dalë një sekond, se tregoj këtë garën që është hapur dhe ja ku janë, dhe s'është as fusha, nuk është as ky, nuk është as ky, nuk është as ky, dhe janë kështu gjërat. Po këtë nuk po e bën njëri. Nuk ka rëndësi që ti të jesh kryebashkiaku apo kryeministri, ti mund të jesh gazetari që je dhe të t'japin mundësinë që nga bashkia të kesh një prani në studio, qoftë nga ana e qeverisë, Ministria e Kulturës, qoftë nga ana e bashkisë, që ti të bësh bashkia e ka refuzuar ftesën për në Dita Jonë. Kryetari i bashkisë nuk ka dashur që të vi, unë e kam ftuar. Është një gjë që kemi bërë dhe ne për edicionet tona informative dhe kanë munguar duke me argumentin që tashmë kjo çështje i është lënë në dorë kryeministrit dhe kryetarit të bashkisë, i cili javën që kaloi nuk ishte në ditë të caktuara në Tiranë, por që ajo çfarë shihet te gara e hapur është kriteri që kompania që duhet ta fitojë duhet të ndërtojë një ndërtesë zhvillimore ekonomike sociale, ashtu siç po ndodh në 5 vitet e fundit. Ky është një kritik, partneritet publik-privat, por supozojmë kemi kullën me stadiumin me kull. Një gjë ngjashme do të ndodhë edhe tek çështja e teatrit, tek zona e teatrit. Nuk është mbi të, por është mbas ti. Atëherë duhet të reduktojmë cilat janë kompani që kanë bërë
ndërtime të ngjashme në 5 vitet e fundit, dhe pastaj vijnë kriteret e tjera selektive të rënditura në garën e hapur, të cilat të orientojnë drejt kompanive të cilat maksimumi mund të jenë 2, por e përgjithshme është që të orienton tek e njëjta kompani për të cilën u bë një projekt ligj i posaçëm për të kaluar në Kuvendin e Shqipërisë, jo në Këshillin Bashkiak, siç ishte do duhet kalonte ato kohë me shumicë të cilësuar votash në Këshillin Bashkiak, u pasi një mundësi për ta shmangur Këshillin Bashkiak, për ta kaluar në Kuvend të Shqipërisë si një ligj të posaçëm me emër të një firme. Po ne kemi një ligj, ne kemi ligjin e investimeve strategjike, domethënë kjo ishte edhe çështja tjetër që qeveria bëri një ligj special për këtë rast, për ta anashkaluar ligjin që ishte shumë i mirë dhe që garanton një farë, po themi, interesi publik në këtë çështje. Dhe kjo pastaj natyrisht që ngjall dyshime, sepse nëse mbas gjithë kësaj hapjes garës përfundojmë prapë tek ajo kompani, njerëzit me të drejtë do të mendojnë, okay, pastaj që në shtator, në mos gaboj, përfundon në afati garës, ku secila kompani e interesuar duhet ketë aprovimin e pronarëve rreth zonës, është një ndër kriteret e tjera. Nëse do duan ata ose një nga pronarët që do doj me që fusha ka disa metra katror dhe po në mënyrë të ngjashme mund të veprojë dikush tjetër, do duhet të paraqesë projekti deri të gjithë atë projekt që në fakt fusha e ka kohë që e ka. Në të janë kriteret të caktuara që të çojnë të ky përfundim, por ne nuk e paragjykojmë derisa nuk kemi një shpjegim të një të tilla që ti përmbushi. Të shikojmë deri në shtator, se mbas me që dalë ndonjë fipseni kaq mos besoj. Jo, e gjithë ideja është që nuk i dihet. Në terren mediatik, në terren publik, kur ka një çështje kaq të fortë, pse duhet të veprosh me arrogancë kur shpjegimi dhe transparenca është gjëja që të nxjerrë matan shumë e vërtetë dhe mund të qetësoj shumë gjakre në Dëshmëria është mënyra më e mirë, thonë honesty the best policy, thonë ata në biznes në Shtetet Bashkuara të Amerikës, se pastaj nuk e nevojë të mbash mend se çfarë ke dëgjuar herën e parë që të mos mirë. E lë për vetëm një sekondë çështjen e teatrit dhe për të rikthyer sepse kemi datën 10 gusht që është afërta fare, kur është ky marrja e pushteteve të paktën në bashkitë për aty ku janë shpallur dhe kandidatë kryetarë të rinj të bashkive. Si e shikon këtë kalim pushtetesh? Pam diçka, se thua, pam konflikte në fillim, u duk sikur në vendet caktuara u dha mandati kryetarit të bashkisë dhe u pranua dhe nuk pati reagime. Si e shikon? Ndërkohë kemi dhe reagimin e kryetarit të bashkisë, pak të bashkive demokratë, të cilët thonë që do të qëndrojnë aty deri në fund, kemi parë deklaratat e Mziut dhe të ngjashme si ai. Si e mendon? Si do të jetë ky ngushtë në këtë aspekt? Në fakt, kjo e Partisë Demokratike dhe kryebashkiakëve, të paktën edhe nga çfarë pam me rastin e Devollit, më tepër duket si një përpjekje për të mbajtur të karikuar mbështetësit e vet, pasi me rastin e Devollit ne pam që pati një përpjekje, por në ambientet të reja u betua në ambientet e tjera u betua kryetari i ri i bashkisë, u konstitua Këshilli Bashkiak dhe më vonë domethënë ne po prisnim gjatë ditës nëse Bledion Allbati i Partisë Demokratike do të ikte nga zyra apo do flinte aty. Domethënë cili do të ishte ky moment. Në fakt ai iku nga zyra, pjesa tjetër nuk hyri nga dera, por kanë mënyrat e tjera për të hyrë. U fut zoti Dura, i bëri deklaratën për media, një përgjigj gazetarëve dhe tha unë po pres edhe urimin nga ana e Allbatit, sepse e ka mik, por politika na ka detyruar të veprojmë në mënyra të tilla. Edhe duke pasur mik, edhe ai kishte uruar kur zotin Allbati kishte fituar në 2015. Erdha për të uruar, jo për të urryer, po duket më tepër kjo rezistencë më tepër për retorik politike, sepse nëse ti nuk e vullën, çfarë të duhet zyra. Domethënë, kjo është ideja, vendimarrjen ti nuk e ke. Vendimet, mbledhjet, ne na ka mësuar edhe Sali Berisha, kur në 2006 në Korrik, ishte koha kur Ilir Meta po protestonte në sallën e parlamentit, i gjithë grupi i LSI-s, madje një ndër skenat më unike, le të themi, në sallat e parlamentit, kur zoti Meta hidhet po kërcim me pengesa eksaktësisht, u bllokua dhe zoti Berisha vjen tek ambientet e kryesisë së kuvendit ku deputetët punojnë dhe është zgjedhur në atë kohë antar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të AMës, i cili i quhej Këshilli Kombëtar për Radio Televizionet, në mos të gaboj, domethënë për të vepruar, shteti gjen ambiente dhe vepron. Edhe në këtë rast, nëse kryetari i bashkisë
i vjetri nuk ka vullën, nuk ka se si të veprojë. Çështja është si do të zgjidhet kjo çështje më tej. Disa herë Blendi ka theksuar, këta kryebashkiak kanë këtë përqindje të caktuar minimale votash, a janë legjitim ata në zonat e tilla. Kjo pastaj do të jetë në dorë të politikës nëse do të arrijnë të gjejnë një zgjidhje për zgjedhjet vendore, për zgjedhjet parlamentare, këto zgjedhje u bën si u bën. Disa palë. Ndoshta nuk është faji i kandidatëve vetë, sepse është gjithë çorba politike që është gatuar ndërkohë. Por po të isha njëri prej tyre, them sinqerisht do vinte turp që pretendoja të drejtoja një qytet që nuk ka votuar për mua. E tisha një kryetar bashkie me 7% qytetit, kur e di që ai qytet do të kishte preferuar Xhelal Mziun apo kush do të patë qenë tjetër nga ajo. Sepse dhe kjo ka nevojë të riparohet. Nuk mund të vazhdosh 4 vjet me mungesa në këshillat bashkiake dhe me kryetar bashkish që populli i qytetit nuk i ka zgjedhur. Realisht. Thuhet që nuk ka kontakte të drejtë për drejta mes po themi Lulzim Bashës dhe Edi Ramës. Megjithatë por ai po e thekson që thotë zgjedhje të parakohshme dhe lokale dhe pa Ramën kryeministër. Kjo pa Ramën kryeministër ndërlikon le të themi e mban ngërçin të fortë lidhur me mënyrën se si mund të arrihet, mund të shkohet drejt. Si nuk e trash zërin Basha, thotë me gjithë Ramën kryeministër ne do t'i mundim ata. Kjo është diferenca me sepse duket sikur thotë jemi gati të fitojmë, do t'i mundim, por Rama le tiki se ne sfutemi nga. Kjo është diferenca me lëvizjen socialiste për integrim në fakt. Ka filluar të mshoj kësaj pjese që ne nuk kemi frikë, mundim Edi Ramën edhe si kryeministër, sado që kur ne pyetëm Petrit Vasilin javën që kaloi, ndiheshin doza hezitimi që të mos binte në deklarata të prera dhe të qarta në mënyrë që të mos evidentohej nëse kishte një kontradikt me Partinë Demokratike apo jo, pasi sipas zotit Vasili janë unik në çdo çështje që opozita e bashkuar mbron. Ne pati një lloj, le të themi, mos deklarimi të qartë pas 30 qershorit nëse do të kishim këtë kushtin që Rama nuk duhet jetë kryeministër apo jo, por menjëherë pas kthimit nga Vjena, zoti Basha e riktheu si frazë të plotë, zgjedhjet parakohshme, zgjedhje lokale dhe pa Ramën kryeministër. Do të shohim për të parë se si është përpjekjet edhe të diplomatëve që ndodhen në vendin tonë ka për të revizuar pika që mund të koordinojnë palët drejt rrugëve që mund të çojnë një kompromis. Gaburimet që kam unë, ndërkombëtar shumë të rëndësishëm këtu në Tiranë i konsiderojnë zgjedhjet vendore defektoze. Domethënë rezultati jo për fajt atyre që organizuan as të PS-s as të Ramës, po thonë produkti është defektoz sepse gjërat janë kështu siç janë. Ti nuk ke demokraci vendore që është fillimi i demokracisë. Absolutisht. Kjo u theksua edhe në deklaratën e Odirit pas. Dhe kjo nuk mund zgjas 4 vjet. Që nuk ishin zgjedhje që përfaqësojnë interesat e popullit shqiptar. Dhe në këtë rast por te gjithë problematikave që ne kemi theksuar që për herë të parë janë renditur në një deklaratë të tillë nga Odiri direkt pas zgjedhjeve, vë pikpyetjen mbi këtë proces. Sikundër edhe zoti Rama ka deklaruar që ishin zgjedhjet e veta më të vështira që ka organizuar, por ishin kushtetuese sipas tij. Mish, edhe presim për të parë gjithsesi si do të jetë sesioni. Ti çfarë parashikon? Kemi zgjedhje ndjesht? Ajo çfarë na vë ne një limit, nëse do të kemi zgjedhje në Vjesht apo në Pranverë, na ndan janari kur Shqipëria duhet të marrë kryesimin e OSBE-s. Dhe në këtë rast cili do të ishte angazhimi që ne kryesimin e OSBE-s ta bëjmë si një vend demokratik, si një vend normal, si një vend pa kriza, si një vend ku opozita është në parlament. Pra ti thua zgjedhje para janarit, do të ishin më mirë se zgjedhje para janarit. A do të bëhen palët gati për zgjedhje para janarin, ky do të ishte skenari për të vendosur më pas cili do të ishte skenari i mirë, zgjedhje parlamentare para zgjedhjeve vendore, pra zgjedhje parlamentare si për të futur opozitën në parlament. Me një palë zgjedhje, cila do të ishte opozita nuk ka rëndësi, por të ke një parlament me mazhorancë, me opozitë dhe funksional, i cili mund, me një marrëveshje paraprake sigurisht, mund të bëj të gjitha ato ndryshime të domosdoshme që nga harta territoriale në fakt që është kontestimi kryesor i opozitës sot që në ato kohë u bë në mënyrë të njëanshme dhe ka cënuar le të themi kufi të caktuar që e bëjnë të pamundur fitoren e demokratë
e demokratëve në shumë territore të vendit. Dhe më thënë, duke nisur nga kjo dhe shumë çështje të tjera që nga kushtetuta, rikthimi balancave, i parimit kryesor të kushtetutës, check and balance, gjitha këto të ndërtohen dhe më pas mund të shkosh në një palë zgjedhje tjera vendore, një skenar mund të ishte ky. Por mund të jenë edhe të gjitha zgjedhjet bashkë. Zoti Meta këmbgulte 13 tetori, në fakt palët duan që me 13 tetor bëhen zgjedhje të jenë gati edhe vetë në strukturat e tyre. Prandaj edhe zoti Rama ka atë analizën e brendshme të fortë të brenda Partisë Socialiste dhe thot në vjesht dua rezultate, dua ritëm, dua ndryshe do të ketë finalitete, sikundër edhe zoti Basha është në degët e Partisë Demokratike për të mbajtur le të themi këtë frymën e organizimit. Do të shikojmë, do të presim dhe do të komentojmë natyrisht deri në shtator. Faleminderit Meri që ishe me ne gjatë këtij sezoni. Faleminderit edhe ju. Vërtet faleminderit. Meritën do të takojmë sërish së bashku në shtator kur të rikthehemi këtu në Dita Jonë. Tani shka për pak publicitet, kthehemi pas pak. Kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë për të folur pak tani për një shqetësim që shumë njerëz kanë, ajo ka të bëjë me produktet ushqimore, me ato që prodhohen në vendin tonë, qofshin këto të bujqësisë apo të blegtorisë. Shumë njerëz mendojnë se ato janë të helmuara, janë me pesticide të shtuara, me nitrate të tepërta, për të hedhur pak dritë, për të kuptuar më mirë se si qëndron puna, me çfarë po ham, ne kemi sot profesor doktor Shpend Shahinin nga Universiteti Bujqësor i Tiranës. Shefi i Departamentit të Mbrojtjes së Bimëve në Universitetin Bujqësor Tiranës. Mirëmëngjes, faleminderit që jeni me ne. Atëherë, profesor, besoj që është shqetësimi i të gjithëve, sepse natyrisht edhe media bën punën e saj me publikimin e shumë rasteve ku vërtet na bëjnë që të shqetësohemi dhe për të kuptuar se çfarë ham dhe çfarë konsumojmë. Realisht, si mund të paraqitet shkurtimisht situata sot? Çfarë han shqiptarët? A jemi vërtet sigurt ne? Faleminderit për ftesën në këtë për të trajtuar këtë problem i cili mund të them që në kuadrin e sigurisë ushqimore jemi në alert, por do të thojë nuk jemi në panik. Se jemi në alert, cilat janë rastet? Jemi në alert sepse vetë siguria ushqimore është një zinxhir e cila absolutisht që ne duhet jemi të vëmendshëm në çdo moment. Por, nga ana tjetër, në sajt të masave të marra kohë pas kohe, mund të themi që në kuadrin e sigurisë ushqimore vendi jonë nuk është në panik. Kjo do të thotë që në përgjithësi flitet për pesticidet dhe do të thoja që për pesticidet mund të them që ka një invazion teknik duke folur nga shumë njerëz të cilat nuk i përkasin kësaj fushë dhe duke krijuar opinione të paqena në lidhje me këtë problem. Do të thoja që vetë nga termi që përdoret pesticide, ky term tashmë në botë ka ndryshuar. Nuk është në termi pesticid, por është ajo që quhet produktet të mbrojtjes bimëve. Pesticidet sepse ishte pra insektet, pestat që... Po, pest dhe cilë vrasës insektet. Pra dhe në atë moment trajtoheshin thjesht si vrasës disa organizme të gjalla. Sot trajtohen si produktet të mbrojtjes bimëve. Por ndryshimi i emrit produktet të mbrojtjes bimëve nuk është thjesht për të ndryshuar emrin, por është në sajt të një pune të thellë kërkimore shkencore, bazuar kryesisht në ekotoksikologi. Do thotë që tashmë këto produkte shërbejnë për mbrojtjen e bimëve, por bazuar në një punë të jashtëzakonshme ekotoksikologjike, e cila lidhet drejt për drejt me nuk ka në sigurisë ushqimore. Për të kthyer në Shqipëri dhe për të folur pak më konkretisht. Më konkretisht në Shqipëri do thoja që dikur në vendin tonë përdoreshin 12.000 deri 14.000 ton pesticide. Tashmë përdoren 400, 500 deri 600 ton pesticide. Apo produkte të mbrojtjes bimëve të që thash. Pra hapi parë sasior, absolutisht që është një minimizim drastik. Nga ana tjetër do të thoja që në kuadrin e sigurisë ushqimore, në komponentin parandalim, do të thoja që është bërë një punë goxha e madhe. Të gjithë principet aktive që regjistrohen në vendin tonë, apo lëndët aktive të këtyre produkteve, janë lëndë aktive të cilat janë të regjistruar në një nga vendet e Bashkimit Evropian ose në 2 vendet e Bashkimit Evropian. Pra kjo është një moment shumë i rëndësishëm për të bërë barrierë produkteve apo principeve të cilat janë jashtë standardeve. Pra kjo është një moment shumë i rëndësishëm. Nga ana tjetër në aspektin teknik, sepse më duhet të them diçka teknikisht për të sqaruar dhe shumë njerëz të cilët përdorin apo argumente të cilat nuk qëndrojnë shkencërisht. Gjithashtu pra në aspektin teknik do thoja që pothuajse shumica e produkteve të mbrojtjes bimëve të regjistruara në vendin tonë janë produkte të cilët përdoren me doza të vogla dhe përdorimi e një produkti të mbrojtjes bimëve me dozë të vogël është drejt për drejt
hap parandalues në kuadrin e sigurisë ushqimore. Pra në këtë sens do thoya në kuptimin e pesticideve, masat janë marrë, të cilat ne të jemi një barrierë parandaluese në kuptimin e sigurisë ushqimore. Po ato problematika që ju keni hasur, ku hasen kryesisht, pra, sepse edhe njerëzit këto duan të Ajo që është e rëndësishme dhe absolutisht që ne duhet ta marrim në konsiderat, është hartimi i protokolleve standarde për çdo prodhim. Duhet patjetër që tashmë ka ardhur koha dhe për këtë duhet jemi të gjithë bashkë, qoftë trupa akademike, qoftë edhe gjithë strukturat e tjera administrative, tashmë ka ardhur koha që në territorin tonë të hartohen protokolle teknike për të patur në funksion të këtyre prodhimet përkatëse. Pra ne ngatrojmë, kemi prodhimin konvencional, kemi prodhimin integruar, kemi dhe prodhimin organik, të cilat duhet kenë patjetër protokollet e veta. Pra kjo është pika e dobët e jona. Në kuadrin e këtyre protokolleve, është shumë e rëndësishme që fermieri janë tashmë të jetë përballë një kërkese të domosdoshme në lidhje me karencën e produkteve të mëdhenjve. Problemi çfarë qarkullon në treg, profesor, sepse natyrisht këto që thoni ju janë interesante dhe që është mirë të dihen, por gjithsesi çfarë kur ne shkojmë tek ai tregu fshatar apo kudo qoftë që blejmë perimet tona, blejmë diçka që duhet ushqejmë. Pyetja është nga ara e atij fshatarit tek tavolina ime nuk ka ndërhyr askush në zinxhirin e, po themi, institucioneve shtetërore. Ai e kaput atje në Baçë, unë nuk di çka bëra me atë, dhe vjen në mashet në sheshin Wilson, në qendrën e Tiranës. Ky shqetësim është me të drejtë dhe në këtë kontekst tash pra shumë e rëndësishme që fermierit tashmë i duhet të jepet regjistri fermës, ku ai të regjistrojë, të ketë detyrim ligjor, ku ai të regjistrojë të gjitha produktet e përdorura për prodhimin që ka, duke respektuar, dhe kjo është shumë e rëndësishme, atë që quhet periudha karencës. Periudha karencës është nga momenti i trajtimit deri në momentin e vjeljes, ku sasia e pesticidit është brenda normës lejuar. Pra, duhet, po aktualisht çfarë bëhet? Në përgjithësi, unë do thoja që ne nuk jemi në atë situatë kaq dramatike sa që thuhet, sepse fermerët nuk mund të përdorin dhe teknikisht nuk mund të përdorin një pesticid, duke thënë, e dëgjoj shpesh që thuhet është përdor 4 fish, 5 fish pesticidi. Nuk mund të përdorë, sepse vetë apo produktin mëdhenjve, sepse i bie shtrenjtë pastaj po ta. Jo vetëm që i bën shtrenjtë, jo vetëm që i bën shtrenjtë, por ka një problem tjetër. Është indeksi kimikoterapik. Janë disa elementë teknik, por mendoj që përdesë na u dha momenti, le t'i sqarojmë. Indeksi kimikoterapik do thotë që nëse ti përdor pesticidin mbi normën e rekomanduar nga firma prodhuese, ai do djegë bimën. Pra, më thoni tani, nëse çfarë do të thotë djegë bimën? E shkatron bimën. E shkatron. Nuk ka mundësi të. Dhe nga ky moment bimën duke u prodhon fare apo prodhon frut të. Jo, është çështje fitotoksiciteti. Pra nëse përdor produktin e mëdhenjve mbi atë normë që është rekomanduar nga firma, kemi pra indeksi, domethënë kemi fitotoksicitetin, pra që e çon bimën në djegje, në kuptim, në tharje totale. Në kuptim nuk kemi fermeri nuk ka mundësi që këtë produkt të transportojë sepse bima është hetar. Profesor, do t'ju them edhe diçka tjetër. Pse e theksova këtë? E theksova se produktet e mëdhenjve prodhohen në të njëjtën kompani që prodhon dhe medikamentet humane, Bayer. Në njëjtën kur fillon selektiviteti për një princip aktiv, nuk di njeri nëse do është për pjesën humane, pra është për njeriu apo është për bimën. Pra, në kuptimin e shtratit kërkimor shkencor, është në të njëjtën vend ku prodhohet qoftë për, kështu që në tavolinën e shtëpisë tuaj. Nga se, po themi me familjarët tuaj, me të afërmit tuaj, çfarë ju rekomandoni ju atyre? Çfarë shmangni ju nëse shmangni diçka? Si ushqeni? Qartë, unë në përgjithësi do rekomandoja që të konsumosh ato që janë të stinës. Pra, shumë e rëndësishme të konsumojmë ato fruta apo ato perime të cilat janë të stinës. Pra, kjo bën të mundur që pse gjithçka, i gjithë ky aktivitet metabolik është përputhshmëri të plotë me këtë do thojë në përgjithësi, e mira është që në tavolinën tonë të drejtohemi drejt atyre fruta, perime apo të cilat janë të stinës. Sharqini është i stinës. Unë kam parë për shembull që në internet ka qarkulluar një foto e këtij sharqini. Ju e shikoni kështu, çfarë ndodh me këtë produktin? Çfarë është problemi me atë? Unë nuk di ta them se jam
Edhe janë një të pakta raste të tilla, edhe unë vetë profesor më ka rastisur, kam hapur shalqin dhe ishte sikur po hapi një top basketbolli, aq i pamundur të depërtoje. E njëjta gjë dhe me pjeprin, kam dëgjuar shumë qytetarë që ankohen, edhe kanë frikë të blejnë edhe duket sikur janë pak në panik tash. Nuk e di se sa mund të jetë justifikuar, por gjithsesi. Ky rast për shembull, çfarë shikoni ju në këtë foto? Çfarë ju thot ajo? Më dëgjoni, është shumë e rëndësishme që për çdo problem të mpret, nuk mundemi që të thuhet vetëm nga pikpamja jashtë. Duhet patjetër që të realizohet një analizë. Siç realizohet një analizë për njeriu, domethënë që është aq e sofistikuar, kështu duhet të analiza në lidhje me dhe nuk mundet që t'jepet një opinion, dhe unë kam patur dhe raste kur të kolegët mirë në studio kanë dhënë opinione të tilla, nuk mund të jetë një opinion pa patur një analizë, dhe analiza në mënyrë absolute të jep në një laborator të akredituar. Unë këto ditë kam parë shpesh shumë qytetarë dhe dje pash në për tregje që kanë blerë pajisje të caktuar pikërisht për të parë vlerësimin e mbetjeve. Sa kinezërira kam dëgjuar që do të thoja, nuk kam të drejtën të paragjykoj, por shkencërisht e them me bindje të plot, nuk mundet që bazuar në atë shenjë apo të simptom, ne të nxjerrim një konkluzion. Në qoftë më lejoni do të them diçka. Absolutisht. Unë në përgjithësi kam marrë pjesë në debatet e ekspertizave shkencore dhe me ekspertë të vendeve fqinj. Para disa vitesh, nuk e kujtoj saktë 2 apo 3 vite, prodhimet tona u bllokuan në kufi, për faktin sepse pak rëndësi kanë cilin e ndishin, për faktin se u tha që po vinë me shumë me mbetje të lartë pesticidesh dhe po vinë me problematika të disa parazitë objekt karantinor. U caktuam nga Ministria për të qenë një grup pune, vajtëm, realizuam kontrol vlerësimin e mbetjeve konkretisht në laborator duke qenë edhe unë prezent atje, për të dyja problematikat, qoftë për vlerësimin e mbetjeve, ashtu dhe për parazitë objekt karantinor. Na dolën free, pra për parazitë objekt karantinor dhe në normë për çështjen e mbetjeve, dhe në momentin që i thash kolegës që të ngrëndshme, se u bllokua kjo, më tha thjesht fare. Profesor tha, kur bën një zhurmë atje, pse mëso bllokojmë ne këtu? Pra, në këtë sens, duhet të them që pa u bazuar në rezultate të një laboratori të akredituar, ne nuk kemi pse të sensibilizojmë, nuk jam kurrë për të mohuar problematikën. Në këtë sens e thash që siguria ushqimore është alert, por jo të ngrejmë probleme të cilat në fundit të gjithë ciklin e prodhimit të këtij vendi e çojnë, nëse nuk shitet, e çojnë në një. Megjithatë, profesor, e rëndësishme është që për shkak nëse si ai shalqin e sapo pam, unë si dikush si shumë të tjerë që duan të blenë, nuk e kam mundësinë që kur shkoj në treg të bëj analizën dhe të shikoj ta kuptoj. E rëndësishme është që ky shalqim mos të arrijë deri aty tek tregu i fshatarit që ai pastaj ta shes për edhe një duhet ju falenderoj domethënë për dhënien e mundësisë që në televizion më dha dhe mundësia që të jep disa shpjegime teknike. Sepse shumë e rëndësishme se kam patur edhe një farë kështu situatë të brendshme ku shikoja domethënë që lejoheshin të flisnin ekspert pa patur një një informacion thellësisht shkencor. Problematika që thatë ju aty është një problematikë komplekse. Ka shumë raste që shalqini është moment teknologjik, prandaj thash atë protokollin, në shartesë është dhe me kungull, e cila është një teknologji që përdoret në gjithë vendet e botës. Shatohet me kungull për ta forcuar bimën, po. Me qëllim për ta mbrojtur nga patologjitë e ndryshme që janë në të marrë pra genet e mira të kungullit për të rezistuar smundjeve të ndryshme që me pato sa më pak pesticide. Por shartimi me kungull reflekton disa tipare në cilësi. Prandaj unë ja tregova të foto. Që shikojmë, a është ai një shalqi i helmuar apo është ai një shalqi? Jo, nuk është. Po themi që ka dalë ashtu. Nuk mund të themi kurrë që është ushqimi, domethënë një shalqi i helmuar. I dëmshëm për shëndetin. Absolutisht jo. Por nëse është me nënshartesë, prandaj thash që jo pa qëllim në duk teori. Pra ky është si kur të kishte dalë kungull, po themi, sikur të kishte dalë i bardhë, që nuk e ha, por nuk është natyrshëm, po ta shikoni. Nëse kemi një shalqi, domethënë pa nënshartesën, krahasuar me një tjetër që pra në shartesë dhe pa në shartesë, tek në shartesë kemi disa reflektime të këtyre tiparëve. Është më pak i ëmbël etj, por është më rezistent pra është moment i njohur teknologjik, nuk është për që kur shartohet me kungullin i hidhet më pak pesticid sepse është më i fortë. Është s'ka nevojë pra shumë kimikat. Në shartesat me kungull
qëllimi kryesor është pikërisht që ne të përdorim sa më pak pesticide tek sistemi rrënjor për atje. Dua t'ju jap një moment sepse është diçka që media dhe kur I përhap këto mesazhe dhe kur po themi ndonjëherë ka edhe egzagjerime, flitet për kancer, flitet për gjëra që janë të paprovueshme shkencërisht, të pathënshme, të paktën siç e shikoj unë si gazetar, ndërsa ti s'ke provën, faktin që vësh një alarm të tillë që shkakton pastaj dëm tek fermeri ndershëm, shkakton dëm tek produkti vendas, tek eksporti, po themi, është edhe luftë tregtare me vende të fqinje etj. Çfarë gabimesh bëjnë mediat? Çfarë do t'ju rekomandoje ti gazetarëve si unë dhe Aulona që të mos bëjnë apo të bëjnë? Unë do të thoja, do më lejoni diçka të them që në vendin ton kemi vite që kemi hequr një grup kimikatë që janë klororganikët. Klororganikët që mendoheshin, që akumuloheshin në trupin e njeriut dhe shërbeheshin, domethënë si burim kancerogjene. Ne kemi vite që nuk kemi klororganik në Shqipëri. Është një revolucion në këtë kontekst. Edhe është një revolucion hap pas hapi. Është një revolucion në saj të presionit të mendimit teknik etj. Pra do thoja që në përgjithësi, unë kuptoj që në për ato, edhe kur në një emision tjetër që kisha, mund të kem komentet pro, kundra, opinionit tim etj. Në përgjithësi, absolutisht që për pesticidet do rekomandoje që të përdoren në kohën e duhur, në dozën e duhur, po përdor koha e duhur, doza e duhur dhe po u zbatu periudha e karencës, periudha preshmërisë nga momenti I trajtimit deri në vjelje, shkencërisht nuk ka absolutisht asnjë problemi. Sepse ne jemi një vend I bekuar në një kontekst tjetër. Ne kemi faktorët e biodegradimit, që nuk I ka asnjë si Shqipëria. Pra, do të thotë që rreshtet që kemi, rrezatimin që kemi, janë faktor të cilat ndikojnë fuqishëm në zbërthimin e pesticideve sa më shumë, domethënë shumë shpejt. Pra shiu e shplan, e thonë lan. Pra janë faktorë klimatik që marrin pjesë për vetë metabolizmi I bimës nga një anë dhe faktori klimatik nga ana tjetër, të dyja në ndërthurje shërbejnë në përshpejtimin e një principi aktiv sa më shpejt. Na favorizojnë pra. Na favorizojnë. Po krahasojmë me Hollandën, nëse trajtojmë në Hollandë, ju e dini që kemi një rrezatim shumë të pakët, që është një nga faktorët kryesorë të zbërtimit të këtyre principeve aktive. Pra dhe në këtë kontekst, në vendin tonë, ne jemi goxha të favorizuar në kuptimin e faktoreve të biodegradimit, cilat janë, nuk po futem më thellë shkencërisht, por është jashtëzakonisht me shumë rëndësi. Do të thoja që shumë e rëndësishme është zbatimi e periudhës së karencës. Këtë do ta rekomandoja, domethënë që ato kemi mundësi që infrastruktura e inspektorëve poshtë apo kush mund ta ketë si detyrë ligjor, të di që trajtimi I fundit para vjeljes është në këtë datë dhe principi apo produkti I mbrojtjes bimëve në etiketë ka të regjistruar periudhën e karencës, thotë 7, 8 apo 9 ditë. Kurioz jam, çfarë do ta shtynte një fermer që mos ta respektonte periudhën e karencës? Pse do duhej, çfarë përfitimi ka ai që të bëjë një allishverish të tillë? Jo, nuk është çështja, është çështja e vetëdijes. Nuk është çështja e Nuk është se ka një përfitim. Nuk është se kemi dëgjuar ti që e pjek domaten për një natë që ta silli të nesër. Është një element tjetër që doja dalje, domethënë me atë që thon hormone. Vetë termi nuk është hormon. Nuk është hormon, është rregullator rritje. Dhe rregullatorët e rritjes I ka natyrshëm I ka metabolizmi I bimës. Këto pastaj të sintetizuar janë rregullatorë të sintetizuar, të cilat ka bimë të cilat nuk duhen përdorur, ka bimë cilë protokolli lejon që mund të përdoren. Pra në funksion të specifikave. Mirë, në fakt kjo është një temë shumë e gjerë profesor dhe mund flitet shumë, por që gjithsesi, me sa kuptuam, mbi gjitha duhet ndërgjegje atyre që janë profesionistë të saj fushe, apo jo, por dhe një kontroll shumë I rreth nga ana e shtetit gjithsesi. Besoj do të sillte atë produkt të vërtet të sigurt në tavolinë. Patjetër do të edhe po të kisha mundësi, domethënë qoftë edhe nëpërmjet edhe në pozicionin tim që kam, si shefi I departamenti, ngul këmbë që ka ardhur koha që në Shqipëri të hartohen protokollet standarde për prodhimin e integruar dhe për prodhimin organik. Kjo është diçka që duhet ta bënte Ministria e Bujqësisë, ndoshta? Është një kërkon kohën e vet, por jemi në këtë moment. Pse? Nëse më lejonit 2 minuta. Patjetër. Po të shkojmë në gjithë marketet e vendeve perëndimore. Thuhet, prodhim konvencional. Konsumatori duhet ta di që është prodhim konvencional. Dhe prodhimi konvencional është një prodhim I trajtuar rutinë me pesticide. Konsumatori e din.
Prodhim i integruar. Prodhim integruar ka një nivel mbetje X dhe prodhim organik. Pra vetë konsumatori do të di se ku do të blejë. Konvencionali mund të jetë X lek, integruar e tjetër. Dhe shumë e thjesht pastaj. Merret mostra nga marketi, analizohet. Dhe në qoftë se kjo mostër ka dalë niveli mbetjeve mbi normën lejuar, atëherë trupa certifikuese dhe mostrën kush e merr? E merr shoqata e konsumatorëve. Trupa akredituese man përgjithësi. Pra është një zinxhir i cili duhet fillojmë nga protokolli të vjen deri tek analizimi. Në qoftë se ne, në kuptimin teknik, ngatrojmë prodhimin konvencional me prodhimin integruar, me prodhimin biologjik, me prodhimin natyral etj. Pra jemi në plate të ndryshme. Konsumatori ka të vështirë të orientohet. Unë do të kisha preferuar që të kisha parë në produkte që blen një vull të garancisë, një certifikim që thotë i sigurt i kontrolluar, haje, bëf mirë. Patjetër, por dhe kjo bazuar në sistem prodhimi, nëse kërkoni prodhim të integruar apo prodhim organik, sepse nuk mund të tjera vlera ka prodhimi integruar, tjera ka... Në 7 miliard njerëz në botë nuk mund të ketë produkt organik për të gjithë, të duhet që të përdorim edhe... Ju falenderoj për këtë ndërhyrje, me kaq, domethënë absolutisht që nuk është çështja e përdorimit të produkteve të mbrojtësve, nuk është çështje shqiptare. Është çështje mbar botërore dhe mund të them dhe diçka tjetër. E fundit fare, mund të them dhe diçka tjetër, që kemi normën e konsumit të produkteve mbrojtësve më pak dhe kemi normën e konsumit me plera kimike më pak se sa vendet e rajonit. Mund të them që në Itali, gjatë kësaj vere mund të jetë 12, 13 apo 14 trajtime me plera kimike? Jo, për mbrojtjen në vresht, ndërsa po të shikojmë, në gjithë feremeratan nuk ka më shumë se 7 apo 8 trajtime. Pra po thuj se nuk kemi në sisteme, nuk kemi në një panik, por thash jemi në një alert kuptimi që ne duhet jemi të kujdesshëm se siguria ushqimore absolutisht që do në vëmendje të veçantë. Ne këtu folëm për rreziqet kimike, por po të shkojmë në kontekstin e mikrobiologjisë, pastaj do vëmendjen çdo sekond, sepse një qumë është apo një djathë mund të prishet. Kam përshtypjen që është edhe mungesa, po themi, e besimit të krijuar ndër vite në publik, institucione të dobta, të korruptueshme, ndërkohë që vendet përreth, Greqia, Italia janë në BE dhe kanë ato, ose të paktën shihet sikur kanë, po themi, më shumë u besojnë më shumë qytetarët, ku diun se çfarë. Megjithatë, shumë faleminderit sepse na ndihmonin që të kuptojmë ashtu siç duhet. Ishte profesor Shpend Shahini, zonja Zotrinja, ishte profesor doktor Shpend Shahini nga Universiteti Bujqësor i Tiranës, ku ju drejtoni departamentin e mbrojtjes së bimëve. Mirë, shumë mirë, ishte kjo dhe biseda e fundit për ditën e sotme, për këtë ditë të hënë në Dita Jonë. Ne ju lëm takim nesër. Tani do të vazhdoni që ndroni të informojeni me Ditarin dhe Albalishanin, që jemi nesër në orën 7, mos harroni, do të jemi këtu duke ju pritur. Mirupafshim, ditë mbarë. Unë jam Aulona Minga. Dhe unë jam Blendi Salaj. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.